jeni zgjuar, more. Rafi, si më thonë kështu. E lat në lafshit e thmërisë. Është e bukur kjo kështu. Hajde, provojmë një herë të tre. Hajde, mirëmëngjesi. Wow. Se ka parimin. Ka gjë se. Jo, s'ka. Mjafton që janë duart lart. Po, po. Sinkron rallm. Si në qëfar më? Tani, do ndonë si qëfar më? E, po si jemi? Do jetë njërë i kunder. Mirë, mirë, shumë mirë. Si jemi dite bukur. Shumë dite bukur. Shumë dite bukur. Shumë vrejntur. Dite bukur, e ka dhenë që pas një ore do të bjerë shi. Oh, dhe do... Jo, sot e ka dhenë që do nisi shi unë orën 8 dhe do të mbaroj nga ora 12:01. Tani në mëngjes. Sot. Do jetë vrejntur gjithë pas ditën. Dhe nese pritet që të një sërish. Wow. Nese të jetë një nërë. Wow, wow, wow. Thuhet. Po shushyrë më, të ndjejmë pak vjesht, pak dimër. Nesër, e premte, jemi akoma në emision. Ska gjë. Dhe nesër. Po, po ska gjë. Ska gjë, po. Ska gjë thot të gjithë të stuar të apërgatisim të përgatisim. Po pse më u bezdise të? Jo, jo, jame. Fundja. As pak. A, po, ha, prap. Apsak. Apsak, pare. E, po, ha, si e, doli gjume. Doli gjume. Direkt, diti, ndizet e kuqja. Po, ndizet, po, je këtu ndizet e kuqja. Pat kuqje nuk zhjojë më do të më gjesë. Ua, shumë rënd me direkt me të kuqë. Nuk ka shanse. Gjistësi, gjistësi. Urojt jeni mirë, unë jam Bora Shahini, kjo është Rej Bezhani dhe Romina Brao. Me thënë drejtën, edhe mund t'i bëjmë switch. Po, nuk është të reparsh për t'i bëjmë switch, gjistësi dorim në lëkur në njërë tjetrit, prapë se prapë. Jemi në të tre, mund në ndryshën e emra që kështu. Pa, pëse ndjeve të nevojshme në prezentosh me emra mbi emra sot? Për të tërguar që jemi po ne edhe sot. Ua, po pëse nesër zdo jemi ne? Dijet. Kismet. E nesër. Dijet. E parasysh këtë, që janë bustina si bje shorti. Tishin me shorti, o, fut dorën të, va, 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 va. Kuj do t'i bje? Jemi, apo si jemi? Aaa. Që unë dy tjerë. Thua. E pra, sa më pëlqeu kjo që tha dy të tjerë. Po mund t'jetë një. Tre, ne vim dy, më. Iki unë për shumë fare. Ore, pse pas këtë nevojshme me qënë, me thënë që iki? Jo, po për këtë po flasim, pra për iki. Jo, s'fo, më. Që thua? Fare, fare, fare. Dë gjove më ati, Romina, e thash? Jo, më si të gjë fare, nuk e di qaka. Mere, ti se dinë që kënë mendi, ti për lërtë. Se parit ka ikë mikrofoni. A, se dy t'i ishe jemi ato kapsulat e Stiga Fredos në bënga i në kafe sa. E kam gjithmonë në përparsi, në avantaj mikrofonën, ikëm për para, kështu. Po, edhe qa po thonim? Jo, okej, më pëlqeu kjo krasimi që bën, është për të artë. Duhet si për kopsës që mos të bjerë, po s'ka gjithë. Si për, po pastaj se i ka bërë, si për kopsës të poshtë, po ishë super. Po thoja, nëse ti do të nabëhe nga një Sega Fredo të anishë, të këthjelojemi të mamë si shduhet dhe të nisin të pak të me videot virale dhe pastaj. Sega Fredo në pa tjetër që të të bëjë, madje duha një fokus... Një fokus... Të mirë nga regjia të qërë, do. Më përqen kjo kërë kërkon vëmëndi në regjisë. Regjia më fokuson një pak, regjia... Tua shumë vëmëndi në regjisë, adit për shëndet, që me mëgjes ishe... Bashkullëtar im! Mirë shkoj u këtimi juaj. O, mirë shumë. Rezultativ. Ndërko që unë bëjk të kafe në mrekullushme se ga Fredo, video të bjera. Po bësh vetë virali. Video, po. Fynëzik. Fynë, fynë, hyndrek, fynë, fynë, djetë, hynë, fynë, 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 fynëzik. Jo, s'marojë. Serio, su ti qa po thotë, ore, duart lartë të ngritë, që ku shvilloj që ti. Po dhe është një nga numrat më të letë. E, nga numrat. Imagino, 5555, për shumë. A, fillon sot a i. Fillon fynë, fynë, wow. Fynë, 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 fynë. O, shefi, po jithi mërë vaj. Atë shna gjithë. Një ndër videot virale ditë në djeshme, ka ishën edhe e doktor Gerald Kolës në studio. Pa diskutim. Të gjithë njerëzit kishin hadhin që s'kishin dajat. Ata e këshin bërë më shumë shërë, të shumë përën që s'kemi flokë dhe s'kemi as daja. Po, dhe toshin atë, po ata që i kanë ne kemi daja ka qurel, dhe vetë në harën flokët, si bët. Po, po jo, po do t'a gjem një dajë, ta. Dajë në dajë. Ka pushurit. Radhë. Dajë në dajë. Ga në mamit, gjithë. Ga në mamit, po. Pushurin nga në mamit. Ta bët mami këtë dëmë, do më të në. Hajde, hajde. Ndjekim ato titu i se. O, zote madhë. Ishte... Ishte indito, po. Burri blen kitarën me autografin e Taylor Swift, më pas e shkatrona të me një qekiq.
Se more. Ja, ta shohim videon. Ah, ka dhe video sqaruese. Jo që e ka shkatruar. Po provojnë për të bërë viral. Po. Jo, për faktin që ajo ka qenë në mbështetje të Kamala Harris. Wow, pra, kjo është një trampist. Personi që e ka bler. Bravo, ashtu është fix. Trampist. Personi që e ka bler kitarën është na paska ka trampist. Trampist. Sa e ka bler? Prapë me ja, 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 se e vërtetoj. E vërtetoj. Prapë me dollare me gjë, ta dinim që sa lekë ka shpenzuar ai për se nevojshme. Sa që ja jep Trump 4000 dollar. 4000 dollar për Trump. Për ta shkatruar më pas menjëherë. Ua. Direkt. Ai ka hedhur 4000 dollar. Ti shikon se si të ikën 4000 çe kështu tik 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 tik. Po. Ja ka dhënë Trumpi. Unë besoj që kjo është strategji, është pjesë e fushatës. Ja ka pagu 1-1 tek e tek Trumpi që ai ta bëj këtë veprim. Po, për një kitar kanë gjetë Trumpi. Dhe të përflitet fiks në Shqipëri për këtë kitar. Pra, për gjithë shqiptarët. Vazhdo na do votat e shqiptarëve në Amerikë. Përflitet këtu. Po sigurisht pra ka një janë gjëra më të tjera sa mundon ti. Po, e dinte ai që do ta thonim ne. Po, ai ka parashikuar. Kan paguar ty për ta sjellë këtë titull. Ai, do më thënë ti thua atyre të shtëpisë. I them atyre të shtëpisë, mi numëron mami. Numëron mami, a. Po, po. Edhe mami më bën lekët çdo ditë më jep 5000 lekë për kafe. Aman mos e vazhdo. Ndjek. Të rënove imazhin. Titujt e tjerë do më thënë se titujt i ndoqim po. Ndjek titujt. Po. Fix ajo. Ajo është. Ja. Ja, prap. Fiton para vetëm duke fjetur. Njihuni me historinë indianes Saishuari Patil. Oh, si e ke thonë. Wow. Ku jam Saishuari? Saishuari. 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 Ashtu e ka, ashtu fix siç e thëti. Tani do fitonit juve lek. Duke fjetur. Jo, mua më del gjumi. Ka marr pjesë në një konkurs gjumi kjo? Po, ka marr pjesë në një konkurs gjumi, një nga ato le të themi si tip sfidash që bëhen me gjumin. Për rekord e Guinness. Dhe, jo, ajo ishte sfidë që të paktën shumë veta duhet të mbledheshin së bashku dhe të flinin gjumë paralel, të paktën 20 minuta në ditë së bashku. Ah. Më kupton? Por ajo ka arritur të thyej rekordet. 20 minuta në ditë së bashku, sa veta ishin këta? Sa veta ishin, nuk ka numër. Artikulli nuk e kishte cilësuar. Nuk e kishte cilësuar numërin. Dhe tashmë, në këtë sfidë ajo arriti të dalë para, se fjeti më shumë nga të gjithë, pra nuk kishte njëri që e zionte, kështu. Po kishte një orar të përcaktuar, pra. Jo. Sikur këtë bër vetë ajo ka mbajtur sy të mbyllur. Po të lidhet çiki tik tik tik. Jo, po se është fiks film indian, pra. një orë. Ajo me anë të çmimit që fitoi, Bora. Po, hamëre. Ka arritur tani që çdo muaj të fitoj të ardhurë nga i çmim. Po sa lek fitoi, sa ishte çmimi? E pas ka marrë rrogë mujore. Se thot ai. Ja, një sekondë. Se ti ke interesaj ta thot. Se jam zgjuar sot në mëngjes. Ua, unë nëse i mbyll sytë më ngeli mbyllur, që kështë bom. Pra, Sleep Champion, Wake Feet Great Indian. Na thuaj, na thuaj, dekët. Ja, prit, se e, se e, se s'ka të sosur edhe të delë. Paroj artikullë. S'kemi pun tjetë të prejse. Pra, qmimi ka qënë 5.000 dolarë. Ka shpak? Pa. Ne isës mos të lodhë ajo. Fitosh lek një qmim. Të jo më, të fitosh lek duke fjetër, pa bërë asgjë. Fitosh lek një qmim duke fjetër. Bravo, bravo. Do merë një pjesë nëse do të bëje në Shqipëri? Pa tjetër. A, jo, pa tjetër, jo, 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 pa tjetër e kisha, për tjetër gjë, pa tjetër, jo, për këtë. Po të kërkojnë kafe dhe po të nëzirin lekët, na 500 lekë ma bëshi kafe, po? Po, 1000 lekë. Një kafe me 1000 lekë. Ua, jo, jo, me 1000 lekë, dhe? Shiko pa. Me 1000 lekë, cilë ekspresin. Ti e një ndër djenë më punëtor që ka më cënë në televizion, që kështu, jo vetëm që e meriton falas kafe. Po, a i do të mbetit anonim. Do të mbetit anonim. Se më? Bëja mërë kafe në djallit. O në ta bëj unë, se s'do thoshim e mërë po. Bëja mërë Romin. Nuk do themi e mërë, po të përshim e mërë. Do themi e mërë në djallit, po ta bëjmë në kafe.
Ja ta bën Romina. Nuk di vetëm rejt bëj kafe, ato 1000 lekshin po ashtu. Po, po. Se ka ditë këshia. Vazhdojmë. Tulli radhës. Po, po, po. Moje Georgina, moje. Shpres se ka par djallin. Georgina Rodriguez ka par djallin. Sa pas ka vujtër, pas ka par djallin. Ka par djallin, Romina. Kush është djalli? Që vesh Prada. Ai është tjetër më pëtë i, po. Po kush është djallin? Ajo është shpres se ka par djallin. Dhe... Dhe thot që... Zbo kërë mision... Ne, po mirë, spedi qa pashun, se dhe më pash djallin të një... E vazhdoni se ne kemi... O, e pe dhe ti, të njëti... Të njëti në djallin. Që ka shetë puse. Që ka shetë më të gëtër bia. Gjërgjina shprejtë se ka par djallin. Dhe thot që unë besoj shumë në zotë, thot. Por një natë tek sa po ushje e fëmijët. A, oke, po ushje e fëmijët atë. Po ushje e fëmijët në darë. Një natë tek sa po ushje e fëmijët, pashta një person, tha, me shpatula shumë të gjëra, tha. Me brirë, tha. Dhe me një loj gëzofi në trup, tha, që ishte në formën e një fantazme. Ronaldo! Ka qënë Cristiano? Po pse mërë zotë? Ka vesh në një pelush gjumi. Shpatula të mërë. Kostum gjumi, ma. Kostum kreativ gjumi. Një pelicet. Po, me brirë. Po e ka zënë gjumin batë. Me brirë. Me brirë. Apo e ka edhur të gjithën. A në qërën të omo... Nuk e ka ndarë. Nuk e ka ndarë. Dhe ajo tha pash djallin, por tha unë besoj në Zotë. Edhe i largova këtë mendim, tha dhe nuk e pash më djallin. A, pëse kur thua asë e punë se pash djallin, nuk dhe ta shumë më djallin, ajo ndodhë. E pash më djallin, nuk si, ndaj i thash. Ndaj i thash. Ja, shasardit, përshëndesim. Po, dhe këtë pëthonim, pra, sa mjera, devjoj emisioni, një gjena odesh, një mi lekshin, e ollëm këshu dhe djetë për leket në... Kushko e një mi lekshin, me shura pjalla? E, ishte këshu. Po. Ti bono thesari. Ishte si punë e djallit të Gjorgjinës. I patuqë, por i vërtet. Ishte i fsheur. Gjorgjina, e tjetër konsultohu më shumë. Do të të themin e të bëj një bised, do shta me Mironin. Edhe me më. Edhe me ty, djetër guara. Të kose ke partë, pare. Mos ka i ka i joti, ka i ka ndemi. Ua, sho për ditë. Ua, ua. Po tha se ja ke lënë Gjorgjinës i qiku. Ja ke tërku Gjorgjinës. Ndani të njëtin djallë. Romina dhe Gjorgjina Rodriguez, ndani të njëtin djallë. Unë djallë nga fresko, ajo djallë ndi nga kuria jo. Nga vapa. A ti kuria jo? E shumë vapra. E shumë vapra. Në Dubaj rrë. Por e kujetojnë ta, në Dubaj. Ka imazhe. Ecim, ecim, unë them ecim, se sot jemi kruar mirë. A, hama, përse? Se ne flirtojmë. Se të brande dhe është të ledojtë. Shfarë përfitojmë nga kjo? Adrenalina. A, do flisi ju njerë, përsta ju. Jo, jo, pasi. Ja, më të fulla, fulla, fulla unë. Në para është adrenalin, rrisi në jetë, ndjenja gjalla. Tjetër. Për pak repove. Gji, mendi, tik vrapi. Po, gjenja gjalla, është e vërdet. Jam plotësisht dakord me parafolës. Thyen monotoninë. Rallë bjem dakord, ama kur bjem dakord, jemi unison. Jo, kjo javë ka qenë e shenjuar. Kjo javë, po, po. Po, po. Êshtë në kalendarë në qofë se një datë në atë shu, kjo javë ka qenë gëzu. Të presim edhe nesër. Edhe ta mbyllim me lezet. Po, ta mbyllim edhe sot, se është vetëm fillimi. S'kini parë gjë akoma. Po filloj mirë, fillimi mbarta është gjysma punës. Po filloj mirë etë. Jo, më pasë kjo është pjesë e strategjisë që njësë mirë, pasë ta merë zemë në këshova shabash, të pasë ta e... Opa! Momentin që se pretë. Momentin që se pretë, bravo. Po është nga flisë një usëm. Po mje më... Nga flasë i artikullit. Nga ti dhe ti për para 10 vitesh, pëse ke flirtuar për shëmbullë. O bëra mund flirtosh edhe me burin të në për ditë. Po, mirë, mirë, Romina, po e që e titër gjë, po gjithë se si, të shpikuj pasta. Flirë që ndronë. Ashtu është. A i flirë ti zjatë shumë pak. Jo. Ja një burë i martuar për e vitesh. Flirë ti zjatë shumë pak. Punë sekonda që dhe pasta e devijohet. Po, pra, pasta e kalojmë në një loj titër. Pasta i bëhu gati shpeta një vishu dhe dilë, e kuptonë, një ikë. Në me thënë se bëhet fjalë që bërë e flirëtin e pasaj dilë, la, ikë më shpi, ikë më shpi. O, sa mirë jam sot. O, sa mirë, po më rrë. Pa. Tani, unë përshomë personalisht flirtoj. Bo, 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 që kemë bërti vetë e sot. E kam të pa mundur të mos flirtoj. Kjo është arsyeja, kërësor. E ke ti?
kam pamundur. Aha. Qartë e qartë, po thot shumë gjëra dhe pastaj thot mërzët. Jo, dhe pastaj thot pse dalin ato momentet që ka njerëz që bëjnë share postimit të rejt. Për shembull, dhe ja dërgojnë shokët nga Alaska edhe në tash në Amerikë. Po jo, pra është një vërtet që un për shembull e kam pamundur mos flirtoj se jam natyrë e tillë. Aha. Edhe kur je i lidhur po thua. Po. Bukur. Tani. Ah, para folja, si tham deri në fund të emisionit do ishte bukur. Po po, nuk zgjati as një minutë më shumë. Gjithsesi. Por ti the. Po ashtu tha. Flirti me partneren. Po, po, e, po, po, po. E, po, si harroj në të qintën e sekundës që ishte i lidhë, tha, jo, që the mu më rëzë, po, ku të vetë? Jo, jo. Se emisioni që së ndishet. Po, jo, jo, po, po. Që shojnë pa tjetër, zdo më gjesë. Po, edhe kemi një gjë që zdo gjë hidhet në YouTube. Po, po. Pastaj janë rastet veçanta që ne për të bërë ty dëmin me dokumenta, ma hedhë në Instagram ty. Po, fillum kom shqit. Me tag. Po. Dhe tag. Një tag dhe një kolab. Po, edhe një kolab. Po, faleminderit. Bëj tag edhe personave të tjerë. Të tretë. Të tretë. E mirë, i dha më përvojat personale, ç'a thot artikulli? Po, artikulli. Ah, po, ishte temë debati kjo. Ishte temë diskutimi. Ju e dini, është një nga temat e diskutimit. Shiko, e mbajmë këtë temë në diskutimi dhe për më vonë? Se na bën sens, ta kemi. Ha, dërsa të kthjellohesh ti, të tjetër. E mbajmë, po. E mbajmë, po. Mbajmë, pra, atëherë. Hajde, çeshi. Next. Lëria Lalit. Po këta. U shpall më i miri i Dortmundit. Karim Adeyemi festoi me Loredanën pas ndeshjes ndaj Celtic. Celtic. Sarisaltik. Bëri bilet. Bëri bilet me Celtic edhe kur e pyetën si ka mundësi që ishte kaq në formë, çfarë ka ndodhur me ty, tha gruaja ime, tha e ka të gjithë meritën, tha se ajo më gatuan spinaq. Bravo, Loredana. Po. Ua, më thash se kishte bërë një deklaratë vërtet Kosovë. Po. A Braço di Ferro ke parasysh Braço di Ferro që ande spinaq? Po ka një funksionon në futboll. Edhe Karimi ha spinaq. Edhe sipas veprimeve të tu. Gjua e trupit të spinaqi të bën fort, çu. Po i bën të dyja ai, Lal. Nuk bën vetëm një. E, po se jemi çik kështu si ters. Pa i luan me këmbë, mo. Po çën si ka. Edhe këmbët. Po si bën dot ai që ti tregoj me këmbë. Që ai tha gruaja e frymëzon se i bën dhe spinaqe. Ua, çfarë vajze. Çfarë vajze për shpilor e Dana, po se prisja. Po se kemi një orë ne nga ish partneri do të gjitha detajet se i tregon të gjëra tek ai, po pra, dhe ai nuk nxirrte asnjë postim, asnjë lloj gjëje. Shikon me partnerin e dur mund të dalë partneri që të njohin kush je. Po pra, shkruante dhandri jon na bën krenar. Aha, dhandri. Po. Po. Bravo, bravo. Bravo Karim. Bravo që vla. Kështu që mbas ndeshjes ka festuar me Loredanën. Ka ngrënë spinaq. E meritonin, e meritonin. Normal tani se triplet. Darka e tyre preferuar spinaq. Darka gabuar. Po, edhe ne, nëse më duhet një moment sikur do shikoja spinaq për pak, po jo. Jo, po pra. Po un sikur ta ftojmë Loredanën dhe Karimin te nga duart e. Po. Wow. Ti bëjmë një fest. Po. Nga duart e Loredanës. Po ta lëm ty këtë. Okej, lutem kontaktoje ti. Po më. Po, Loredanë të lutem, jo Karimin. Nuk i ke numrin. Jo, do më japësh ti numrat edhe unë i shkruaj. Na duhet një çik pumë, ti gjend çik Loredanë. Gjendet më gjend. Më shpejt besoj të përgjigjet Karimi se sa Loredanë. I njoh unë fshi. Fyn hydret, fyn çik. I them unë atij edhe. Yes, do të thotë. Ti direkt. Kur dush. Yes. Yes, no. Yes. Bam. Ndjekim ato gjatë gjithë atë jemi në vojë përpushim sot, nuk e di pse. Na e këtë dhe njerë që gjithë në tje. Po, kush ka shëndje? Mba mund të... Ka kra, por nuk fluturon si ishte. Nuk duar troket. Nuk duar troket. Fluturon. Hajde na të regot. Asë njëse ka gjithër më duket. Kjo ishte e djeshme? Po, bravo. Kjo ishte e djeshme. Dhe nuk e ka gjithë njëri. Na e thuaj. Se ka gjithë njeri. Do se ka gjithë njeri. Nuk ka komentuar, se përgjithu se dim asë ne përgjithje. Dhe vala i nuk e dim vërtet. Nuk e dim vërtet. Ka këra? Kur të themi qëfarë është, mos e shpjegohet e njërë nga e para, se nuk bajmë përgjithë si shpar ndodhë. Tak, tak. Por nuk duhet të rëket. Qa është kjo gjaj që rritë drejtë që dhe ka ca këra anash? Qa thotë mërë zotë? Varsja robave. Prit, ja një sekundë të këthjelojmë sa të pikëtë, se ja rrugullojë unë dhe të kalëm direkt. Ka kra dhe nuk duar të roket. Ka kra jo. A vartë i robot. Kra e në duke.
Faleminderit. Po po regjia, keni të drejtë. Ashtu më vjen edhe mua tani për momentin. Po shtë të lësë të gafet. Do më vini i ditë një kafe balë. Ruaj pak se gafet do të lutem vëllai. Tjetë që një kafe për një mik. Pa. Fiks edhe fsh. Varsja e robave thot. O zore, një sekond tani. Ti, kur i përkthen të lutem, përkthej ta mam. Ja thoni juve koka priftit? Asaj se kështu i thimi dhe neve. Koka priftit. Ashtu i thonë varsës. Pëse ti fshe, po ashtu i thonë prifti. Nuk i thonë koka priftit. Prifti, kok prifti, kështu i themi ne. Po dhe divani ka kra dhe nuk fluturon, qa janë këto? Po, mje më falë, më falë, e do të hejtë parë. Po, e do të e këto, e griu për do të kërkoj falë e ndjesë publike. Si jemi ne të zgjuara që si gjejmë do të, po shif qa bënë. Do në të kërkoj ndjesë publike. Pa tjetër. Ndjesë. Për gjitha herët. Për gjithdo ditë. E me dedikim, me emër, mbi emër dhe mua dhe Borës. Ndjesë, Romina Brau dhe Bora Shaini, për gjithdo ditë që unë ju gënjej. Do ta mendoj. Ja, kështu ta mendoj. Varet nga kjo sot. Na të pak të sot. E ndjekim. Pu, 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 që në bërri kë. Varës jetë. Ka shumë sy, por nuk shikon dot. Kjo ishte njëra pës ishte? Apo ishte ka shumë dhëmbë? Matë! Kemi vizitorë në studio. Kur ka shumë sy dhe nuk shikon dot? Ka shumë sy, kamerët e sigurisë? E jo shikojnë. Ore, kjo e stoli njërë, ishte njëjta kjo, ka shumë sy. Po nuk shikon dot. Po e njëjta, fix. Fix e o njëjta. Fut në ndime, e stoli tha jo. Ore, ka shumë njëherë kjo. Kam dëfterin unë. Ka shumë sy, po nuk shikon dot. Të natë më vjen me shumë vështirësi, po i gjetë. Jo, ishte ka një sy. E, ka një sy. Nëse kjo është shumë sy. Të derës. Syrin magjik, për qa ishte? Jo, për qa ishte, mos më thema, për qa ishte? Po, për gjithë përëm, gjithë përëm. Ha, e pra, e shikon? Shikon, kishe një sy, a man, po, kjo ka shumë sy. Një tuf gjithë përë. Ka shumë sy, po nuk shikojnë. A janë sy reale, po jo? Dylbi, që janë? A janë sy reale, po jo? Po jo, pra, si janë reale. Sigur që si janë sy reale, po. Po, a janë sy kamera? Sy magjik. Sy dylbi, isha, po. Sy magjik. A i syri blu që varët, që është? Më falë, se përgjigjet e këti janë sytë në këshu, në libra, në revista. Shumë sytë në revista, nuk shonë të. Ja, ju afrove, ju afrove. Sytë e abave. Ju afrova. Sytë afrove, po. Po që... Ama, da i bë një që... Ju afrove kontekstit, des. Bë një këshu, një gjë. Po pra, nuk janë sy fare, s'kanë lidhje me syrin dhe me ato të shfarë ne quajmë sy. Ua, ti ke lujtë. Për shembull syri i kamerës nuk ka lidhje me këtë. Aha. E po se nuk duhet të thon fjala sy përpara te këtë gjëra. Fare, po nuk është sy fare. Nuk është sy fare, po ka shumë sy. Tuti, kjo, a, kjo gjëja pas ka shumë sy. Është e bukur pra. Ka dhe kjo fjala sy ka dhe një emër tjetër. Kjo sy. O Romina. Është ndryshe. Ata heqim të rubrikën fare. Falni pak. Ta heqim të rubrikën. Falni sa ta gjej Romina. Po bëj një surge. E di që ka, për shumë... Qa thot Dorisa? Unë mendoj... Qa thot Dorisa? Mashallah Dorisa, për së është kjo? Syri kesh! Që që nga shkuar në Instagram, nga shkuar në TikTok, nga qonë në letra, po shkuar në anonime apo jo? Rej, si me ndonë, edhe ti Romina, ata heshim të rubrikën pare se ta marin, apo? Mas përqen fare kjo rubrika ku nuk i gjejt do të, dhe nuk i gjejt do të asë në Google. Të me gjëgjës, nëse me tekstet e dim të shmi. Me tekstet jemi krenar që jeni frumzuar nga ne. Por të gjëgjësat, për momentin janë lojrat. Për momentin janë lojrat. Po ngellën pa lojra edhe gjëgjëzën, po i kanë gati, thjeshti. Thjeshtë, po, ti, do me, javën e treta bën javën e parë. E, ndropëm. Të regulloj, ndropëm. Oke, e cim të tekstet. Tekstet. Bëm, bas, me zi po pres. Me ma thë një fjallë, me ma shkryt një tekst. Gabimish me ma dërgu me gjithë për tekst. Për tekst. Pas të nuk e dimë. Pas të vazhdo në rejtë. Kusik. Ty t'ka prish fama e darkat me paret e mija. Pi didi. Ty s'të vranë as karma, as t'kapin dajet ushtria. Ruju pizion me m'kap, kur jo m'ka shpia. Po m'don
Me mësmu. Me mësmu mu. E, kamera, hajde. Ty, kom prishun. E mu, më ki prish ti. Që? Po, ti së më mërë seriosisht. E, asë unë ty në shpi. E, ti më ki këqyrë si gjys. E, një gjys ti. Unë në shpi në dy e gjys. Tre e gjys ti. Tu si në ndër, pamja barë dhe zi. Qysh më ndrejq në dy, kërje i dhënu veç ti? Qysh me ndrejq në dy, kërje i dhënu veç ti? Ndrejq, wow. Nga gjina, unë dy e gjys, ajo në tre e gjys. Ju që bëni gara me njëri titrin, bëni? Ajo gjys, unë një gjys. Po. Unë një gjys, ajo gjys. Si. Jo, ti gjys, ajo një gjys. Unë gjys, ajo një gjys. Pra, në qikë më shumë. Të dy bashkë, sa i bi një gjys dhe gjys? Ja, pra, ti së më merë mua seriosisht dhe asë në të në shpi. A, po, së marë në shpi. Që jo, e kuptush me se ti dhe, pas si bëni mua beti, i kënë ti në shpi. Po, pra? Ty të kam prish unë, pra. Fix. Kjo ishte, po, kush është kjo kënga? Ma vini pak të kënga, ju lutëm? Kush e këndon këtë? Lirikën San, Ledri Vula, MC Kresha. Kënga quhet Mene Madhe. Mene Madhe. Jo Mendje Madhe. Mene Madhe. Mene Madhe. Ritmin e ka shumë bukur kjo kënga. Po. Ty të ka prish famë. Ka shumë barët. Darkat me pare dhe mija. Po të më... Bella vita. Ty s'kap ndajt, dajet, ty s'kap ndajet ushtria, apo ndajt ushtria? Dajt. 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 Dajt që na heqim flokët. Oh. Ah, oh. Au. Për dajat. Për dajat. Ushtria. Jo ndajt, jo. Si do jetë ndajt? Unë thash, o dajat, o dajti. Dy opcion. Çuditshme. Edhe unë që i kam qef të tekstet që kumbajem, që i ditë gjitha, kjo shumë çuditshme. Se kësha ditur asë njërë që është këtë tekst? Tekst... Edhe mund të kem kënduar në dërkohë shumë. Bora, duke unë gjysëm, ti një gjysëm, unë gjysëm. Po, edhe aty frenon makina dhe të shikojnë. Bra, x. Po, unë duke gjysëm, ti tre gjysëm. Oke, njërë. Një më knashe me këtë tekst, një më knashe. Shpresem që të tjerë të gjenjë një tekst më të mirë se kërë, rej. Po. Ku ka tekst më të mirë se kërë? Ato i shojnë tekstet që ne marim dhe i marim, pastaj. Marim të njëjtët? U frimzuan herën e fundit nga Romina. Po, Romina duhet të më... Frimzim më të madhë të kjo rubrika se Sarej Bezhani nuk kanë të botën. Atër duhet të duane, pas dhe nësueshëm i pakra asueshëm. Por, pathos i jotë është... Pathos i jotë është papërsëritë. E, pa tjetër, me emocion. Jo patosi. Jo, po më kujtohet e ima. Ja bënde Romina edhe opë, thanë ata për të marrën. Jo, ishte... Se që shti një këshu. Ja, ishte këtej huja. Po nuk e ditët se qa po themi. Po, po. Kërkoni edhe Ledri Vula me Elvana Gjatën edhe e kuptoni për qëfar bëhet fjallë. Do marim të një informacion sot ne apo jo? Pa tjetër. Kur po diskutonim në redaksi, se qëfar bëjmë ne kur në ndotë që të nadalin hundët gjakë, se që përdore në zhargon e përdiqëm, totalisht metodat të gëbuara. Të më thënë, ajo që ne nga kanë thënë ata të shpisë në rrasë të parëshe, dalin në ndot gjak ngri kokën lartë. Baj kokën lartë, lartë, dërsa të përshë. Baj kokën lartë, ose pi cigare, ose baj letër. Baj shtypur, po vetëm koka njërë lartë. Merë pakera kisë, alkoholit, sa metoda që... Dë më thënë, këto mendohet që t'jenë metodat totalisht të gabuara. Po qëfar duhet të bëjmë? Qoftë në kushtet e shtëpis, por qoftë edhe në punë, nëse larkë qoftë një nga kolegët indoth një situatet t'il, si të reagojmë, qëfar duhet bëjmë për të mos e dëmtuar, sepse duhet të dim edhe pse ndoth një gjëhet t'il. Që këshu, jo vetëm ky ras që del gjak nga hundët, por ndoshta unë e konsideroj si raste ekstreme, kur del gjak nga veshët, por kishte pa fund nga këtë raste, ose nga goja. Sot do të kemi një lloj shpjegimi se si të ndihmojmë, të shpëtojmë që veten tonë, ose njerëzit e tjerë që ju ndodhen këto momente të tilla. Në mos i bëjmë metodat gabuar, mos i dëmtojmë akoma më shumë, por ti shpëtojmë të ju vim në ndihmë. Më pas, nuk e di sa jeni gati për një panel të tjetë dhe për diskutuar në studio, por do tjetë një ndër panelet më zjarë që kemi pasur ndë njëherë dhe do diskutojmë
për gjëra shumë jetësore siç është martesa. A do dali koha vallë? Patjetër që do dali dhe jam sigur. Emision të sotëm në këtë panel. Jam sigur që në fund panelit ne beqare do vendosim na bën mirë martesa apo jo. Ah, të paktën do mendojmë që do bëjmë një gjë të mirë. Të japim një mesazh. Do shohim se... te peshorja ku do rrim. Po. Po, okay. A do rrim në mes nëse, apo do anojmë? Nëse ekziston dashuria, dashuria që të qonë në martes, martesa të dështuara, rimartesa, divorce, apo partnerë që nuk përshtaten me formatin e tërë. A shkakton martesa divorce? A shkakton, po. A janë të tolerushme divorcet, a janë divorcet të mirëkuptushme? Do më thënë, sot kemi edhe eksperienca personale, por edhe diskutim të gjërë. Dhe gjeni pak e kemi në studio. Kujtim Gjuzin, ish deputet, në fakt në diskuton edhe nga eksperiencë e ti personal në raport me dashurin, me martesin, gjithashtu. Gjeni pak, përfajsu e si mjekësi solistike, Nikol Andoni, vjen sot edhe për erë të parë flet për veten e vetë. Po. Po, pa dhën këshilla për mjekësin dhe për shëndetin, ndo është ta martesa është një lloj shëndeti, si sot edhe ai, pra, ka ose dashuria. Ka këshilla për martesat e shëndetshme. Po, që kështu, ai do jetë edhe pak në mjekësi sot, por edhe në eksperiencën si një beqar dhe i pamartuar. Po, Nertila Haxhia është gazetare, është juriste, ndërkohë sot në vjen na tregon edhe pak në aspektin juridik se si është çështja e martesave, divorceve, gjithashtu që thuhet që është një numër gjithmonë në rritje, na tregon pak edhe nga eksperjenca e saj personale. Pra, tre të ftuar ditës së sotme tregojnë edhe për përvojën e vet, por edhe se çfarë ndodh në shoqërinë shqiptare. Uf. Okej, okay, më pas do të kemi muzikë në studio. Muzikë dhe jo vetëm muzikë, por një super këngëtare. Një nga ato vajza që ka spikatur shumë në edicionin e fundit të X-Factor, bëhet fjalë për Ingridin, edhe Ingridi është pa diskutim një nga ato vajza që do eci shumë në industri muzikore shqiptare, duket se ka diçka të re tashmë që do ndaj me ne. Duket që do na thotë se ku do e shohim. Sa do që të rritet Ingridi do mbaj mend gjithmonë atë voglushen që ka kënduar këngën Knop Bylbyli Fushave. I ka dhënë shumë viralitet, ajo ka bërë shumë. Edhe dje po thoshim me Rominën se sa ka ndryshuar edhe në imazh edhe në look. Dhe ishim më shtajo, s'është ajo. Po. Më vuka, unë jo këtë gocën, po kjo gocë është kjo gocë. Ingridi është pikërisht ajo vajzë ka treguar që këndon shumë lloje rrymash muzikore, pra i pikë. O do kënaq kemi sot, pra. Sot ajo po, do ta ngacmojmë. Le të kthehet në një Shazam. Ah, më pëlqen që të jemi. Dhe me të sot do merret ekskluzivisht Romina. Patjetër, me shumë kënaqësi. Romina ka mirë me Ingridin. Kërkesat, e ka bërë playlistën. Po, super. Më pas shikoj, jemi duke rënduar dozën. Dhe kështu hap pas hapi, pjesë pas pjese. Do të kemi gatime. Aha. Dhe në studio do të jetë Edlira Kupa Koldashi, që është anvis. Çfarë do jetë tjetër në studio? Pjesë e emisionit ton duke sjellë dy recita vërtet shumë interesante që një është kek me fruta pylli dhe tjetra është speca me ajk. Ose të mira bëhen. Oh. Fantastike, do më thënë. Sot janë dy sugjerime se si ti përgatisni në kushtet e shtëpis. Dhe, pa tjetër, shë një janë vist nuk mund të vi kur duar bërë. Se qëfar do sjeli, ngellet për të parë. Qa do në sjeli gjëktu e të lira? E, po, jo, mëre, mos e pranon në studio. Nuk e duam ne. Po, ajo do e sjeli fizikisht dhe kemi Skype. Po, pra, është në fund të emisionit, që do thotë ti do të jesh i lirë për ta konsumuar, për ta shijuar. Po s'duhet të ham, s'duhet. Jo, sot nuk ka çmendon ta. Më vjen shumë keq për dietën tënde, po sot edhe unë nuk do kushtet. Mirë, Edlira, hajde Edlira, po të pres. Po mirë se është herët në mëngjes, që kështu më pas ti do kesh një ditë, po pra. Po. Do kesh një ditë që ti punon shumë edhe. Ja, baklava. Stretet kur. Jo baklava. E ngjashme. Po një gjë që është pak më rënd. Ashtu, ha? Një gjithë si e tjera, hajde e tjera, me zi po të presim. Dhe të gjëmi qik horoskop i herë. Ua, shkojmë, direkt. Po. Dashi, ju mund t'jeni në rrugën e duhur për të gjeneruar një burim të ri të ardhurash me ndihmën e dikujt që njihni. Një vizitë në shtëpinë e një të afërmi mund të jetë pjesë e planeve për ditën e sotme. Ndikimet romantike në jetën tuaj do të jenë të forta sot. Demi, hiqni nga mendja të gjithë problemet tuaja dhe përqendroni në përmirësimin e pozicionit tuaj si në shtëpi ashtu edhe mes miqsh. Dikush mund të ndërhyjë mes dashurisë suaj sot. Personaliteti juaj magnetik dhe i jashtëzakonshëm do të rrëmbejë zemra.
binjakët. Mundohuni të dilni herët nga zyra dhe të bëni gjëra që ju pëlqejnë vërtet. Kërkoni ndihmën dhe mendimin e njerëzve të tjerë në familjen tuaj përpara se të bëni ndonjë ndryshim në shtëpi. Përndryshe mund të shkaktoni pakënaqësinë e tyre. Ekziston mundësia të përballeni me keqkuptime në lidhjen tuaj të dashurisë. Gaforia. Të vepruarit me impulsivitet mund t'ju shkaktojnë probleme shëndetësore, stili juaj ekstravagant i jetesës mund të shkaktojë tensione në shtëpi, dhe i shmangni netët e vona. Kjo nuk është dita e duhur për të transmetuar pikpamjet tuaja për romancën ose jetën tuaj të dashurisë. Puna juaj e palodhur ndërkaq do të sjellë rezultate. Luani. Do të keni një diskutim për çështjet e parave me bashkëshortin ose bashkëshorten tuaj. Fjalë të ashpra të një figure atërore mund t'ju shqetësojnë. Duhet të ruani gjak ftohtësinë dhe t'i vendosni gjërat në vijën e duhur. Virgjëresha. Një përmirësim në financat tuaja do t'ju krijojë mundësinë të bëni blerje të rëndësishme. Sot kohën tuaj të lirë do ta shfrytëzoni për të përfunduar detyrat e paplotësuara, ndërkaq që jeta juaj martesore do të jetë mbushur plot me kënaqësi sot. Peshorja. Sot mund të keni shpenzime për shkak të një eventi shoqëror. Mungesa e komunikimit me dikë për të cilin kujdeseni do t'ju shqetësojë. Do të shihni një anë të re të mrekullueshme të partnerit tuaj. Akrepi. Një përplasje egosh mund të çojë në një debat dhe konfrontim. Dita e duhur për të planifikuar një udhtim të shkurtër në një vend me rëndësi historike. Kjo do të jetë edukative dhe argëtuese, duke siguruar një pushim shumë të nevojshëm nga rutina juaj e zakonshme. Mund të ndjeni mungesën e partnerit sot. Shigjetari. Dikush në vendin tuaj të punës mund të shprehë pëlqimin ndaj jush. Mund të zbuloni se marrëdhënia juaj me dikë të afërt është e tensionuar për shkak të angazhimit në punën tuaj. Do të keni një mbrëmje romantike të mbushur me argëtim dhe plot të qeshura. Britsjapi. Jeta juaj e dashurisë do t'ju sjellë diçka vërtet të mrekullueshme sot. Vendosmëria juaj do të vihet në punë dhe po ashtu edhe aftësitë tuaja. Nuk përjashtohet mundësia e humbjes së një sendi të rëndësishëm gjatë ditës së sotme. Keni kujdes. Ujori. Do të kaloni kohë duke kujtuar fëmijërinë. Megjithatë, kjo mund të sjellë edhe disa kujtime jo aq të këndshme. Ata që kanë bërë investime të lidhura me bastet apo bitxozin ka gjasa që të pësojnë humbje sot. Peshqit. Nëse kohët e fundit jeni ndjerë të frustruar, veprimet e duhura dhe një qasje pozitive sot do të sjellin një ndryshim mjaft të mirë në jetën tuaj. Përpjekjet për të kursyer para mund të ndështojnë ditën e sotme. Megjithatë, nuk duhet të shqetësoheni për këtë gjë, pasi situata ka gjasa që të përmirësohet së shpejti. Ky pra ishte edhe parashikimi i horoskopit edhe për ditën e sotme. Jemi rikthyer në studio dhe po tani do të kemi informacione që ne kemi ditur me të vërtetë shumë gabim, mënyrën se si ne ndihmojmë veten tonë ose personat që kemi afër kur kanë gjak derdhje nga hundët. Dhe gjë e parë që ne dim të bëjmë është çoj kokën lart, mbaj kokën kështu dhe duhet të shtrëngojmë hundët. Sa e gabuar apo e saktë është kjo gjë dhe çfarë ndodh nëse bëjmë dhe vazhdojmë bëjmë të njëjtën procedurë. Olton Biba, përfaqësues i kryeqit kuq, koordinator i programit ndihmë e parë, mirëmëngjes, mirëseerdhe. Mirëseerdhe Olton. Na si gjithmonë që të kemi në studio, sërish i veshur me do detyra. Po, është do detyra. Rësitë do të ftojmë i veshur siç vishesh ti në përdiskurin tënd dhe që do të flasim kur të shohim në për ta njohim rrugës. Kemi të gatshëm të njohim. Dhe më një herë sapo menduam që të realizojmë këtë temë, tham po, të diskutojmë me kryqin e kuq sepse është një ndër informacionet që na duhet në përdiskurin tonë. Ndoshta ne kemi vepruar gabim kur na ka ndodhur që na del gjak nga hundët dhe duhet gjë pas të bëjmë të ngrem kokën lart. Raste të tjera është siç tha edhe Romina që thonë jo po pi një cigare, jo po mbaj shtrëngoj hundën fort, jo po gjaku do të pikë sur ose kujt i del gjak nga hundët sot më lirua koka më në fund. Po vendosin e dy tampona këtu që ta ndalojnë. Tani në rast të parë pse del gjak nga hundët? Shkaku më i shpesh që mund të kemi gjak derdhje nga hundët është pjesa e çarjes të enëve të gjakut fundore këtu tek pjesa e hundës. Okay. Zakonisht del nga njëri kraj hundës dhe normalisht duhet bllokuar, duhet përdorim gishtin si tamponim për të mbyllur atë
pjesën e anës të hundës që po del gjak në ato momente. Po, vetëm vërtet nuk është se dihet shumë në ato moment kur të ndodh. Jo, patjetër, po. Pse ndodh kjo? Është në ndërtimin që kanë vetë strukturat e venave apo ka ndonjë shkak tjetër që vjen nga një problem shëndetësor që mund kemi? Shkaku kryesor është presioni i lartë i gjakut ose tensioni që e quajmë ne në momentin që një person ka një presion të lartë, tension të trupit të rritur, këto janë gjaku janë më të predispozuar nga presioni i gjakut që të çohen. Mm-hmm. Po në momentin që ndodh, a duhet ne të ngrim kokën lart si procedurë për të ndihmuar veten që mos ose të ndalojë qarkullimi i gjakut? A duhet ndaluar apo jo pra? Po, ta lëm apo edhe në qoftë se ne e lëm, edhe në qoftë se ne nuk e lëm, ai gjak që ka për dal do të dalë, edhe këtu thjesht do ta kalojmë poshtë në fyt si thua, por që absolutisht jo, nuk duhet ngritur koka sipër. Ka ndonjë dëm nëse kalon poshtë apo? Rreziku më i madh është që mund të kalojë në rrugë të frymarrjes dhe të na shkaktojë mbytje ose rasti më të keq të shkojë deri në mushkëri që mund të mpikset apo të probleme të tjera, por që në rastet më të shpeshta do kalojë nëpërmjet rrugëve të ushqimit. Do jap atë gramën e keqe si ta thua që mund të provokojë refluksin edhe këto janë rreziqet më të mëdha se në momentin që ngrem kokën. Kemi këtë gjak derdhën. Çfarë është ai që duhet të bëjmë në gjaksoci të plot pra? Çfarë duhet të bëjmë? Duhet ulim kokën poshtë? Duhet koka duhet mbahet e ulur këtu poshtë dhe duhet të tamponohet, të mbahet e shtypur ana e hundës nga e cila po del gjak. Vetëm të ndihmojmë pra në pikësje, në mbylljen e asaj enës të gjakut që është çar, ta ndihmojmë me gishtin ton duke ushtruar presion. Si në plagët e tjera përgjatë trupit, që gjëja e parë që bëjmë ne është mundohemi të ushtrojmë presion për ta në momentin që gjak derdhja pushon, pra që kemi bërë këtë proces dhe kemi mbajtur edhe hundën e shtypur. Çfarë duhet të bëjmë? Kemi diçka që duhet të bëjmë? Ena e gjakut ripërtërihet vetëm ato, domethënë duke patur akoma gjak që mund të ketë mbetur aty tek hunda, në momentet e para duhet të jemi shumë të kujdesshëm që mos shfrym hundët apo të mundohemi të pastrojmë. Sepse mundet që të çajë sërish sa të fitojë atë fortësinë si të thuash që ka pasur ena e gjakut. Është fikse nga metodat që ne sërish na shtën. Momentin që të pushon, fillohet dhe fshi tamam, domethënë që të dalë dhe të pastrohet. Po edhe vetë nëse me logjik pak më të thotë, nëse japim një presion prapë për të shpërhyer hundën në ato momente, ajo ena e gjakut është e predispozuar për të. Kur bëhet problematike kjo gjë, sepse ka persona që mund t'ju ndodhi ndonjëherë, ne shpeshherë themi e kam nga vapa, për shembull nga nxehti i madh. Por ka dhe njerëz që e kanë shumë përsëritur, ju ndodh herë pas here. Po, e kanë në mënyrë kronike, është ajo që folëm pak më parë, janë këta persona që kanë enët e gjakut më të dobta, si thua, dhe nuk kanë nevojë ata që të bëjnë një vizitë më detajuar mjekësore? Normalisht që kanë nevojë për të bërë një vizitë më detajuar, mbase kanë nevojë për ndërhyrje apo gjërat e tjera që mund t'i vendos mjeku pas vizitës. A ka ndonjë moment shqetësues kur gjakderdhja nuk pushon edhe duhet patjetër të bëjmë një metodë tjetër, më ndryshe se sa ajo e shtypjes së hundës edhe mbajtja e kokës poshtë? Shikon, ne në ndihmën e parë sugjerojmë vetëm atë veprimin që mund të bëjmë në momentin e parë, gjatë kohës që ti nuk e shikon që gjakderdhja po vazhdon dhe nuk po ndalet, atëherë je destinuar të nisesh drejt shërbimit të emergjencave mjekësore, ambulancës. Sa është normale që të zgjas pra një çarje venës, cila është koha relativisht normale? Mund të zgjas disa sekonda deri në pak minuta, mund të themi, pastaj po që se zgjat për plus 5 minuta është diçka që duhet drejtuar mjekësore. Çfarë janë rastet pra që ndodh edhe nga hemorragjia e ndryshme që ti mund të shkaktosh nga një aksident ose nga një traumë, nga një rrëzim? Në të tilla raste, po pra procedura është njësoj? Në të gjitha rastet? Procedura është njësoj, po duke qenë se ne jemi një pas traumë, se të tuash, normalisht janë të nevojit e në kontrolet mjekësore, sepse ajo hemorragjia ka mundësi të jetë edhe për shkaqe të tjera, nga hundët, jo vetëm nga dëmtimi e endve fundore. Ka një dallim kur është nga kapilari dhe kur është hemorragji e brendshme, pra ka një person më të lartë? Me sy të lirë asnjë lloj dallimi, thjesht skaneri që mund të bëjmë për pjesën e organeve të brendshme, ai mund të demonstrojë që ky gjakder. Përse përdoret një metodë mbajtja e akullit këtu pas, një copë me akull edhe mbyllja e hundëve dhe koka lart. Një përshkrim eksakt nuk mund ta kem, po thjesht mendojnë që ajo pjesa e ftohtë mund të parandalojë gjakun që po vazhdon të dalë. Po. Nuk e di se si ka dalë kjo si metodë. E pra, nuk e di se si funksionon. A funksionon? Një shpjegim logjik nuk mundet të ta jap. Nuk, mbase nuk jam unë informuar, por që nuk e di se si ajo pjesa e gjakut, mbase nga që në temperaturat larta jemi më të predispozuar dhe mendojmë që duke u freskuar mund ta ndalojmë. Pse themi
themin që na u lirua koka me njëherë sapo na dolën hundët gjak. Sepse e folëm pak më parë, dalja e hundëve gjak është si pasojë e një presioni të lartë ose tensioni të lartë, siç e quajmë ne. Dhe në momentin që personi ka një tension goxhat lart, dalja e hundëve gjak ula atë presion dhe normalisht aty do t'i lehtësohet dhimbja e kokës që mund të ketë pasur. Patjetër është mirë nëse ne na rrjedhin hundën të gjak. Në një person që vuan me ka sëmundje kronike tensionin, normalisht që është mirë sepse ajo ena e gjakut që është çar këtu tek hunda mund të ishte çar brenda në kokë dhe të shkaktonte dëm më të madh hemorragji cerebrale apo. Po që na funksionon e njëjta gjë edhe me fëmijët, duhet të tregojmë më shumë kujdes me ta nëse na ndodhin tek fëmijët, se kemi dhe më të vështirë për t'i menaxhuar. Fëmijët janë, domethënë, moshat 7-8 vjeç e sipër mund të jenë pak të prirur, më të vegjël se sa aq janë akoma më pak të prirur, por që mënyra e trajtimit do të mbetet e njëjtë tek fëmijët, që do mundohemi të ushtrojmë presion për mbylljen e. Ky është rast më i zakonshëm i daljes nga rastet nga gjak. Po ka edhe raste që del gjak nga veshët për shembull. Është ajo që folëm si pak më parë. Si procedohet dhe pse ndodh nga veshja se duket pak e frikshme, me thënë drejtë, nuk duket shumë zakonisht. Realisht e frikshme është ajo që folëm pak më parë që mund të jetë pjesë e një hemorragjie të brendshme që pas një X kohë që është akumuluar brenda në trupin tonë si pasojë e një organi të çar apo hemorragjie cerebrale. Në çdo lloj mënyre që mund të gjejë një vend për të dalë, nga në plas, nga veshët, nga hundët, nga sytë, kështu që është pak më e rrezikshme, domethënë hemorragjia nga veshët apo. Po, në këtë rast ne mund të bëjmë ndonjë ndihmë të shpejtë në shtëpi apo duhet të telefonojmë kush këmbë direkt? Në ato momente duhet të telefonuar sa më shpejt ambulancën, nuk është se ka një ndihmë të parë që mund ta japim ne aty në shtëpi. Mund të jetë pak i rënd tani për ta diskutuar në mëngjes, po ideja është më që po flasim edhe për gjakderdhje të ndryshme, nga hundët, nga veshët, nga goja, a është niveli i përkeqësimit të situatës me shëndetin më i madh apo le të themi që duhet të ruajtur një lloj qetësie dhe ftohtësie dhe aty. Qetësia duhet ruajtur në çdo moment sepse ai paniku i momentit mund të bëjë shumë lehtë të gabosh, duke e kapur, duke e lëvizur personin sepse dihet që po u lëviz një person i cili ka hemorragji të brendshme, ne mendojmë se po e bëjmë më mirë duke e çuar me makinat tona personale në spital apo duke e lëvizur duke nga zona ku është aksidentuar apo i ka ndodhur, por që me shumë mundësi në momentin që lëvizet ky person, muskujt vjen në lëvizje dhe do të rritet presioni gjakut. Normalisht aty ku ka dëmtim në atë organ që mund të kemi çarje që ka hemoragji, detyrimisht do të ketë një presion më të lartë gjaku dhe do të ketë një ulje të kohës të jetesës, mund të themi. Ndërkohë ka ndonjë diferencë për moshat e treta kjo gjë, nëse del gjak nga hundët, nga veshët, nga goja, duhet të ketë një lloj kujdesi më të madh nëse ata kanë një shqetësim dhe ne nuk e kemi ditur për shembull. Siç e thash edhe pak më parë, ne nuk mund ta përcaktojmë. Se përcaktojmë dot diagnozën nga iriu tek i vjetri, ne thjesht shohim një hemorragji nga hundët, gjëja që do të bëjmë ne ndihma e parë thamë është ushtrimi i presionit, sepse vjen kjo hemorragji, nuk mundemi dot ta përcaktojmë me sy të lirë. Asnjë doktor s'besoj se mund ta përcaktojmë me sy të lirë se çfarë ka ndodhur. Po, është qartë. Në moment. Është qartë. Ndërkohë unë kam dëgjuar raste që për shkak të një aksidenti që është bërë, dhe kjo është një histori shumë e vërtet, një aksidenti që është bërë nga gjakderdhja dhe e pamundur që të shpëtonte në kuptimin që të pastrohej totalisht, gjaku ka rrshkitur poshtë tek aparati i frymarrjes dhe më një herë pas disa vitesh zbulojnë që aludimet e mëdha që mund të jetë ndonjë zonë tumorale, ndonjë kancer në avanc, thënë, kjo ka një lloj rreziku për të nxjerrë zhbllokimin që të mos avancohet pas sa vitesh, apo ju e shikoni ose shikohet në kirurgji ndoshta ose aty normalisht në ndihmën e parë. Është kirurgji. Është rasti më vërtet vajti para pas 3 vitesh personi që ishte aksidentuar në një aksident shumë të rënd, dhe i thanë që ti paske ti je me kancer sepse ne vëmë re një njollë të zezë tek mushkëritë tua. Po. Tani kjo mund të ndodhë ose se vetë mushkëria është dëmtuar përgjatë aksidentit ose për shkak të asaj që ne thamë ngritjes të kokës dhe një pjesë e gjakut ka kaluar aty dhe normalisht në çdo objekt edhe gjaku që shkon në mushkëri e vetëm në mënyrë për ta nxjerrë që aty është operacion, nuk ka asnjë lloj mundësie tjetër. Prandaj ne ruajmë shumë dhe themi që jo objektet në mushkëri, jo koka sipër që gjaku mos shkojë në mushkëri sepse duke pikësur pas një kohë aty dihet se do të sjell po ndërhyrje të rëndësishme është ditën e parë. Pjesën e kapilarëve të hundës, ato ndërhyrje që edhe po i thonin pak më përpara se të hynim në transmetim që
për t'i forcuar në base, për t'i sistemuar në qofë se ato janë shumë t'holla pra. Po, me sa jam informuar, me sa kam lexuar, tani po bëhen dhe këto ndërhyrje për t'i forcuar për persona, si që po thoshtë edhe Romina, për persona që e kanë kronike, e kanë shumë të shpesh. Pra është e këshillueshme, është diçka që është e këshillueshme dhe mund të bëhet? Është e këshillueshme normalisht pas një bisede me specialistin, me mjekun, që është një zgjidhje si Olton, për të qëndruar te këto metodat popullore që sigurisht ndoshta edhe të gabuara që kemi dëgjuar. Cigaria, gjithmonë thonë, nëse të rrihet gjak nga hundët për ta parandaluar, edhe kam parë edhe raste adoleshentë ose fëmijë që merre pjekë të cigaren se do të bëj mirë. Tmeshmashmë. Nëse do i dalim kundër kësaj, do kemi një publik të gjithë kundër, kështu që jam prapë tek ajo pjesa që them nuk kam një shpjegim logjik, mbahet nuk jam unë informuar përsëri, por nuk kam një shpjegim logjik për pjesën. Nuk është se ke pas të drejtë, patjetër që ja kemi futur kohë në shumicën e rasteve. E vetmja shpjegim që kam dëgjuar nga persona të ndryshëm është që duke qenë se hundët gjak dalin më shpesh në stinën e verës dhe temperaturat janë të larta, cigaria që pihet, dihet që ka një tym të nxehtë dhe nxirret nga hunda në momentin që pihet dhe qëllimi primar i kësaj, paktën pra sa di unë, është që të stërvisi këto kapilarët fundor këtu me një temperaturë të lartë që në stinën e verës të janë disi të dërgojnë, janë fake. Nuk janë këto sugjerime. Nuk është brenda protokollit ndihmës së parë, pra është ndaluar absolutisht. Normale, ja kam fut kod nga kasharon për gjithë njerëzit. Po, është të tmeshme, imagjinoj, po ne kemi qenë një kavi eksperimental, un jam shumë dakord me këtë. Shikoj, të gjitha veprimet që janë bërë këtu janë bërë në ato momentet e para duke mos patur asnjë gjë tjetër pranë aty dhe metoda rrethanore. Po ndërkohë kur ka pushuar gjakderdhja, këshillohet që të vendosim një tampon mbasën. Po likoplasta fashë. Në momentin që ka përfunduar nuk është e këshillueshme sepse mund të vazhdojnë të dalin ato mbetjet që mund të kenë ndodhur aty dhe nuk ka nevojë që ti bllokosh me tampon. Thjesht tam e vetmja gjë është të mos i provokojmë ne që ti nxjerrim momentin që sapo ka pushuar. Ne kemi mësuar kaq shumë gjëra sot, kemi qenë me të vërtetë shumë ignorant në mënyrën se si kemi reaguar, se kjo është shumë e rëndësishme që me aq sa kuptova në të gjithë bisedën bashkë, që ne mund të parandalojmë që momentin e ndihmës së parë në veten tonë. Dhe pas të mos shkojmë tek to ekot, grafit dhe problematikat e tjera. Faleminderit shumë që ishe sot me ne. Kënaqësi jote. Gjithmonë kënaqësi. Ikim publicitet, përgatituni për një super temë. Po, po, po. Ja ku jemi, po dhe kur jemi ne të tre këtu, është e sigurt që kemi të ftuar që na kanë urdhëruar ditën e sotme në emision. Dhe gjeni pak për çfarë do diskutojmë. Për martesën, për dashurinë, për divorcin, për ndjenjen. Sa na ndikon në shëndet, sa na ndikon në mirëshënjen tonë, sa na ndikon në gjendjen tonë shpirtërore, fizike, gjitha këto me radhë. Sa na ndikon në ekonomi. Sa na ndikon në ekonomi. Sa ka ndikuar dhe cili është niveli i divorceve në kohën tonë. Dhe na bën të heqim dorë nga ndikimi. Pastaj nuk e di unë jam njëri që kanë faktuar që nuk tundohem. Si e ndikon negativisht. Kemi kënaqësinë të kemi sot në studio kujtim Gjuzi, ish deputet, mirëmëngjes, mirë se erdhe. Faleminderit. Ta kaloni bukur muajin tuaj, muajt roz për kujdesin tuaj personal. Unë e quaj kujdesi për mëmësin, ose kujdesi për mbretreshën dhe princeshat. Po, faleminderit shumë, është muaj i sensibilizimit patjetër. Dhe Nikol Andoni, përfaqësuesi i mjekësisë holistike, që sot është në studio për të folur herë e parë që do ndodhi që të flasi edhe për eksperiencë personale, por edhe se si ndikon dashuria kjo ndjenjë edhe në të qenit human, pra, njëri. Mirë se erdhe. Ma më thuaj tani ç'më deshe mua në këtë temë. Dhe desha dhe unë thoshe diçka në lidhje. Patjetër. Tetorin roz. Aha, ba, nisi diskutim. Ju lutem, vazhdoni jetën normale, mos dëgjoni këto lajme terrorizuese, sepse ha shumë debat kjo fushata. Por që duhet të kujdesemi për shëndetin, të shkojmë të kontrollohemi, të bëjmë vizita, sigurisht, është e padiskutueshme. Po për fat keq që ta dini, vetëm lajme të tilla shtojnë 4 fish rrezikun për kancerin të gjirit. Është rritje e nivelit të stresit. Pikrisht pra. Okay, okay. Sepse janë lajme terrorizuese, se një muaj të tërë bombardohemi nga televizionet, nga gazetat, nga mjekësia sidomos. Gjithsesi e pra si shte edhe vetë që ha diskutim rrini të qetë një herë, kujdesuni për shëndetin tuaj.
Mënyra më mirë është ta parandalojmë, parandalimi nuk fillon në tetorin roz. Fiton për këtë, është thjesht një shumë dakord. Kështu që megjithatë shkënaqësit jemi dhe do të flasim edhe për tema humane se njerëz jemi. Po, pra pikërisht. Dhe kemi edhe një vajzë në lidhje me Skype, është Nertila Haxhia, juriste gazetare. Njëkohësisht është edhe një person që patjetër mund të japi edhe një apel edhe një mesazh si një vajzë që ka kaluar vetë si eksperiencë dhe patjetër për tetorin roz do të kesh ti diçka për të, Nertila. Mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirëmëngjes, Nadia mirë tonë, është bukur të shohim panel të tillë, faleminderit për festën. Shumë kënaqësi. Atëherë e çuditshme është se si ju kemi lidhur të treve bashkë për diskutuar ditën e sotme, por secili ka nga një eksperiencë personale. Se do flasim për martesën, për dashurinë, por secili ka le të themi përvojën e vet personale. Normale. Zoti Gjuzi. Beson të dashuria? Unë pa tjetër se ndryshë zdo kisha 4 kalamaj. Unë jam martuar në moshë të re, në fakt, me ishë bashortën time. Në moshë, ne në Tiranat kojtë. Atëra ha. Virgjeresh Maria kalon të rrugë ka vajës njëherë në muaj. Tani, me qenë se unë jam në pension, prandaj dhe zjodha që tullesha në fund të plates, mund të quem, ose të divanit që e quem. Por të thonë që eksperiencat në herë janë të bukura, se ti kërkon që të kesh mbretreshën tënde. Mirë po në lojnë e shaut, ata që e shpikën, ata që ishin burg, ishin të burgosur, pra, le ta konsiderojmë për një moment, martesën një burg, mbretresha në vënd që të mbroj, dhe më thonë, burgun, e le burgun që të shkatrohet, dhe më thonë, e le paroj, e më thë tështë, dhe që bëhet... Po ti nuk e mendon këshu në fillim. Atere prishet sistemi. Po, kur je i ri, ti mendon si veri ju që... Po pëse ja u dhe fajnë mbretresha? Jo, nuk më kuptohet. Këtë njerë, mbretresha në lojë, në shaut, është bërë, mbrojtër mbretin. Nikola e ka gati një kundër përgjimë. Jo, ta nisim me sa besonit e dashuria dhe që të vazhde dhe me Nikola. Mënyrë absolute të dashuria dhe prandaj edhe sot. Sa herë je dashuruar në jetë? Kujtim po. Ku e ka profesori këtë? Jo, unë... Mirë se s'po flasë, nuk ka plësë. Jo, jo, a më the që profesori do të kundërshtoj. Kujtim të bëra një pytje, sa herë je dashuruar në jetë? Në fakt, me thonë të vërtetën të ti. Vërtetë? Unë njëmë të njëri vërtetën. Po, për prandaj, po. Vedëm në një rast. Pjesa tjetër është pasion për të shkuar drejt një familje, për të pasur fëmijë, për të riprodhuar veten, dhe unë për këtë pas tre vajzave kam gjetur djalin. E kam thonë këtë publikisht. Do me thonë, nëse ju si zonja, që nga nëna ime e para, për marë atë e talon, që është 83 vjeç e 7 muaj, do me thonë ajo knaqje se kishte vetëm 2 djemë. Edhe unë një herë kur rritë e ta është shiko, po ne s'kemi modër. Dhe më dhënë kështë penalizuar babajnë tim në këtë rast. Pra ishte penalizuar mbreti, më të mirë, se nëna jote ka penalizuar babajnë të. Nëna jote ka penalizuar babajnë të. Në këtë koncept, ju pyëtët, dhe më thënë që sa herë je dashuruar. Njeri ju në jetën e ti... Dashuruan vetëm një herë. Dashuruat vetëm një herë në shikimin e parë, dhe kur a i ka... kontrakcion emocional, si pas me e. Si pas te e. Si pas Nikolës, ke dashuruar, ke rëndë në dashuri? Pasion familjar. Do njëherë? Kam pasur në një goditet vogël, shumë të thellë. A, si përfajsore, pra, jo shpirtërore. Jo si përfajsore. Ma thuj, ma të rego pak, pra, që të njojmë qikë shumë. Po, ato që thonë punë e flutrave në stomak, i merë zakonisht i pëson atërë kur edhe emocioni nuk e kontrolon do të. Del zemra para mendjes. A nuk është kjo dashuria? Nuk shuhet kjo dashuria? Kjo duhet tjetë dashuria. Unë kam qik mendim ndryshe nga zotëria i nderuar. Për mua nuk eksiston dashuria. Nuk eksiston? Kur e thot, shënti Nikola këtë, imaginozit që duhet bëjnë tjera. Nuk e gjithon dhe e vërtetoj dhe zotëria, që tha, gjithon vetëm një. Po, ti shtashtu, duhet dëtashuar se përseria. Njëri ju dëshuron disa herë, pra. Zemra mbitrurin, sa për ta. Po, pikrish, pra, po, ne në ndryshim, shiko, ne hynë faktikisht në definicioni që në kanë vendosur shkenca, hynë të mbretëria kafshve. Jemi vetëm e kafsh që mundimi që t'i zotrojmë emocionet tonë. Se po t'a lini ma shumë pasaj dhe benim shumë budaleqe. Ka një dashurit vërtet edhe vetë me fare është nëna. Nëna për fëmijin.
Po dakord. E vetmja dashuri që nuk vjet në dyshim. Të tjerat pasaj në gjithë. Ne po flasim kontekstin mes bashkëshortit dhe bashkëshortit. Nikola, ke vendosur gjithmonë logjikën përpara emocioneve? Dashuria e babait. Un kam luajtur shumë me logjikën dhe një nga handikapet në thonjzat mia është pikërisht kjo sepse që do të thoshja nuk është racionale në shumë raste që mundohemi të kalkulojmë gjërat. Do me thënë të frunojmë emocionet tona dhe shpesh herë nuk është e mirë. Duhet dhenë, let go, të lem emocionet. Ka ndonjë një moment që ti i ke kalkuluar emocionet e tua një jetën tënde? Po, shumë herë. Shumë herë, nuk është një herë goditje. Dhe nuk është shpesh herë e mirë. Edhe në formim jam konservator, pavarësisht se jam dederant, sepse jam... Jo, nuk jam konservator, se voto majtas. Jo, jam karakter. Jo, jam... Do vëdhe diskutime, po më lejoni që të dëgjojmë pak edhe në Ertilën, sa beson tek dashuria, se pas të do kalojmë... Jo, jo, jo. Tani, ti lëm një zonjushe... O, shendi Nikola. Në Ertila që do t'ishe në studio, shikojte. Në Ertilën e kemi katoliket më rëpullushme. Po, sigurisht që po. Vetëm ta dëgjojmë pak. Si konservator në formim. Tani, tjetër, ja të gjithë. Sidomos zotin Gjuzi, po e toleroj pak për të debatet, dhe më tënë, edhe zgjatën e debatit, ose diskutimi. Për arsye se historikisht ka bërë mirë gjitha në princeshave shqiptare dhe gjithave të ndihemi mbretëresha, ata ku nga ekrani. Falenderoj shumë, e kemi futur këtë term dhe tashmë e përdorim gjithë. Mbretëresha dhe princesha. Okej, ju jeni mbretëresë, ju keni riprodhuar të ngjashmën tuaj. Unë e di që keni një vajzë apo jo. Në momentet e dur, kur mbreti do të ikë në drejtim pa ditur politike. Po, fundja. Gjithsesi, Ertila, beson të dashuria se do kalojmë pasaj edhe të partneri dhe të martesat të gjitha me radhë, të dashuria. Unë absolutisht besoj të dashuria dhe mendoj që edhe në atë shkollë ta jemi këtu duke diskutuar së bashku dhe ky diskutim vijon për shumë vite, për shekuj. Vazhdojnë të prodhohen të ngjashme ose të ndryshme pavarësisht formës, mendoj që kjo është fuqia dashurisë, për krejt botën, pra. Dhe kështu që unë po besoj të dashuria, mendoj që disa gjëra një fillojnë dhe mbarojnë njëjtë dhe sikur një formë dashurisë, por nëse njeriu ka dashuruar vetëm një herë jetë, që është rasti konkret që kam dashuruar shumë një herë jetë, kjo dashuri nuk është se ka për të mbaruar një herë, pavarësisht formës, atë njerë, qoftë edhe të kujtimi. Kjo nuk do të thotë të kujtimi e kujtimin të memoria, jo të kujtimi. Jo të kujtimi, jo, jo. Shiko, Ertila. Shasëron kujtimin, pra. Kujtimin e ti. Kujtimet. Po tani, ti pra je pro faktit, Ertila, që njeri unë jetë dashuron vetëm një herë. Pra, je pro kujtimit këtu në studio. Absolutisht. Zakonisht thuet në Ertila që në jetë njeriu përjeton tre dashuri. Dashurin e adoleshencës, dashurin e dytë që aty merë lëndimet më të mdha, dhe dashuria e tretë që është ajo që do të përfundoj. Pra njeriu me cilin do të kryej fat. Dashurin e kurat, i ku kanë logari, si do plakit. Se dashuri jo. Kemi patur shumë mundësi gjatë adoleshencës për si qoftë edhe të mentalitetit, frenimeve, fizike kryesisht, sepse çdo gjë faktikisht e lidhni me anën fizike në adoleshencë, që po u dashurua mbetëm edhe 7 vjet, më pa u prek. Kështu që unë nuk është se kam kaluar një tashmë Jezu Krishti është fakt, skeçi bon. Do të thonë të dashuruar di gjë. Shëndes Maris, ke që bënë, s'ke ku e cërë në ti. Jam dhe akord të donë që mund të egzistojnë tre dashuri. Po, ndërko Ertila, është të pak nga eksperienca jote dhe nga jeta jote, le themi në i farë mënyre, që dashuria është baras me martes dhe baras me familje, e listi këshuk si konotacion dashurin? Jo, dashuria për mua nuk ka qati, por familja dhe martesa mund t'i konsiderojmë një loj qatije, pra një loj konturimi, se është raporti, pra dashuria për mua nuk është si është raport. Raport është martesa, është edhe familja, që ti vë dhe një emër institucioni më tej, dhe i përmbahësh, pra edhe vetë përmbahësh, kjo është e bukra, për që dashuria të mos lërë dëme, ose të mos krijoj dëme në gjithmonë. Po, Nikola nuk do të ndalur, po, te Nikola, dashuria në mendimin tënd, a është në base në disa prej rasteve të paktin që mund ta kemi hasur, një lloj pakti që krijohet familja? Dashuria është ndjenjë. Mos të ngatërojmë dashurin. Jo, flas, a e përdorim dashurin si një lloj pakti për të krijuar familje. Është deal, është marrveshje.
Dhe në rast se ekziston dashuria e vërtet, nuk ka nevojë për firma e vula, e më thjet tash. Edhe zonja ka dhe profesionin e tillë, është juriste, për të garantuar këtë lloj, sepse s'kan gjendje të garantojë vetë lidhjet që ti mbajnë. Tjetër gjë është dashuria, tjetër gjë martesa. Amantik në personalin tënd ti ke dy gjëra, dy këndvështrime. Domethënë, është tjetër gjë të besosh tek dashuria dhe është tjetër gjë sipasaj të bësh diell. Ti s'ke bërë as diell në jetën tënde për të martuar me një person për të vazhduar jetën. Dhe pas për të dashuruar ndoshta. Jo, pse ja çik e vështirë që aty ku është zemra të bësh edhe diell. Okej. Okay. Mrekullia do të ishte ashtu perfektja që ne dëshirojmë të gjithë, që të duash. Ja dhe të shonë vetë, pastaj nuk ka nevojt dhe arrishtit e dilë, se të shonë vetë do zdo, po qenjë të shurri vërtet. Po, minë gjëre të rjetë. Ti ke refuzuar të bësh këtë gjë, apo nuk ke besuar? Jo, nuk e gjetur dashurin. Pikërisht nuk ka shkuar të kajo, të kajo derë e hyrje. Që do të toshe, do t'ishte mi që t'ishte pak thim. Po, bëj një dërhyrje të tjilë, po them që zakonisht njerëzit që thonë që nuk besojnë tek dashuria, janë ata që janë lënduar më shumë në jetë. Nuk do të thosha. Fatkeqësisht sa më shumë të dish, sa më shumë të gërmosh, sa më shumë të lexosh, aq më skeptik je. Ti ke lexuar për dashurinë dhe je... Po kam lexuar unë, ku di më sa kam lexuar unë, se di sa kam lexuar për të gjitha, po edhe një herë, e kisha fjalën këtu, që domethënë ti ke lexuar për dashurinë dhe je bërë skeptik për ndjenjën e dashurisë, se njeriu do ta përjetojë që ta kuptojë nëse është e mirë apo jo. Jo vetëm të lexuara, por po ti mendojmë çikoll dashuritë e para. Ato patetike në fillim. Patetike. Është mbas një viti, dy vjet e themi u me atë u dashurova. Po. Sa budall. Kalon dy vjet. Kur ndërgjegjësohet çik më tepër. Po ti nuk ja ka dhënë mundësi vetes ta përjetosh këtë gjë, pra apo jo kuptim. Domethënë, e hangra këtë tjetër unë. Ja, nga që kalon shumë ka frikë. Ka frikë. Jo, ndohen të mençurit. Të pamonqurit ka zgjidhur probleme. Jo, ku jam dakord me ne. Jo, jam shumë dakord. Kujtim, kur mbaron dashuria? Po që se bure, po që se bure logjikë në bindjenje, aty pastaj i ke shumë dëvështira, shumë dëvështira vendimit. Edi Nikola, më falë, Lorej, edi pse thash, me thënë drejtën, unë mendoj që njeri u duhet ta përjetoj, ta provoj njerë si ndjenjë, si njësi që të bëjnë dasin që ishte e sakt, apo si që u lëndova, ta provoj prapë, mos e provoj prapë. Ose ngellet penki një kujtimi, si shta edhe në Tila. Edhe një herë tjetër është një famshëm në Itali që thotë unë e dashuroj dhimbjen, thotë se na dhimbja mëson shumë. Jo, e kam ngrënë unë dhimbjen, mos kimë rakti. Aha, pra, po këtë më tregosh ti e ke ngrënë dhimbjen. Po, ja ku prej ndjenjës patjetër. E pra, po. Po jo se kam frikë që ta përjetoj të njëjtën dhimbje. Je në pritje ende nëse do të dëshiroja të kishe dhimbje të tillë, po besoj se ta ke marr. Tani, je në pritje për një dhimbje tjetër për shembull? Domethënë. Po. Ju keni përjetuar një dhimbje dashurore, unë do ta quaj tranzitore. Po patjetër, patjetër. Infantile. Infantile. Jo, edhe shumë infantile nuk po thosh se të parat janë pasion, janë flakashte. Fillojnë mbarojnë shpejt, është shumë më shumë. Jo, nuk i dieta saj. Derisa të po konsiderohet vetëm në dieta saj. Jam shumë dakord. Parë do të që e ka pasur në moshë shumë të re. E shumë i kuadratuar e kuadratuar për mizat e veta. Jam dakord, por mos harron konceptin e posë, pro. Sepse nuk jemi në këtë periudhë kur zotria flet, flasim për vetë. Flet për komunizmin, pra. Po, pra, ishte. Ti ke dashuruar në komunizëm? Po, patjetër. Po, ke dashuruar në komunizëm. Ka pasur dashuri të ndaluar për ty në komunizëm? Më fal. Lutem mos kërko falje. Lutem. Okej. Në komunizëm s'kishte asgjë reale. Asnjë gjë. Si nuk kisha asgjë. Asnjë gjë reale. Domethënë ne s'kemi dashur asgjë. Më ka qelluar një herë që vizivisht jam dashuruar me një vajzë që ishte në një familje kështu, në thonjë zë e deklasuar. Po. Unë, na natyra rebelë, që unë i ri, asë unë të këmë koncert e fare, unë bëja shoqëri me kemë përqente. Po, po. Edhe shokët faktikisht kështë në qikë në këto shtresa, sepse atë tamë përqeni zhë në të shka. Po. Edhe, kam qeni 17 vjeqë, në të shka e tithë. Fjale e parë që më thaë, kur ju afrova që e pa që po e shikoja këshu, po ikë, më thamë, ikë dhe. Do janë dashuri e ndaluara, më thamë, që a thotë që? Ngella ose buf. Me thënë drejtën, po se më trojë që dyshë kësha parë, thashë nga doli kjo. E pra është ai kliku, është ajo që të faptë të ndodhë. Ku besh fjallat e dashurit sinqerta? Ne dimë që shonë trauma kanë kaluar njërë. Mërë, atëherë thuj që kanë qenë dashurit më të sinqerta kanë qenë sinqerta, nuk jemi në sistemi që korë nujë zati, zotri, duhet të dashurojshë me gocën e filani. Jo, unë nuk me ndojë, ka pasur dashurit të sinqerta. Ja, tani, ja. Dashurit ka pasur, por. Ta digjojmë. Unë mendoj që kanë
ka të bëjë çik guximi këtu. Po, apo jo. Ta dëgjojmë kujtin. I prisin ata nuk. Do të prisin guximin. Të prisin guximin ata bashkë. Që mos shkon demendja me. Nuk besoj se ka kaluar 50 atë. Jam po shkoj të 60-at. Pra si, fatkeqësisht. Rregull pra, e poshtë poshtë. Megjithëse ka dy lloj moshe, se do të ishemi diskutuar mirë, tetë ka një moshë fizike, një biologjike, kështu që biologjike janë 30 që kuptoj. Po vazhdo të them më një herë tila që janë fakt. Në til të kërkojmë diës. Lutem. O, po e harrova se që. O katolike mirë, o xhi mirë, e harrova. Ma lejo pak sa ta sulmoj pak. Jo, të dashuria, po gjithçka që është në liri, është më e pastër, pavarësisht më keq apo më mirë. Shumë dakord. Po, shumë besoj te. Nuk jam dakord që në diktatur nuk ka pasur dashuri. Jo, ka pasur. Ky që ke këtu për dashuri ka shkuar në komisariat policisë. Po, po, e ka treguar historinë. Po, po, po. Besoj më. Po, pra. Po, të besoj se kam qenë vetë afër. Pyetja është. Ne folëm për të riprodhuar vetveten. E ke riprodhuar vetveten prit. E pra, është tjetër gjë kjo, është sallë tjetër. Ne po flasim për dashurinë tani. Kemi vajtur vërtet. Është kështu nga smuse kjo. Po. E ke prodhuar vetveten dhe nuk ke dhënë certifikimin që ti je babai dikujt biologjik. Një. Prit, prit, ju zgjon. Jo, këtu nuk jam shumë i sigurt me thënë drejtën, ëh. Ah, jam i sigurt sepse kjo është një tjetër frikë. Kemë lëvizë gjithë botën. Unë kam ndarë jetën me drejtën shumë. Jo, ti do jetë, unë jam i sigurt gjithmonë. Po, jam shumë i drejtë. Nuk jam shumë i sigurt. Domethënë, kur doli shkresa ra besa për ne shqiptarët, kështu është. Okej. Një gjë konservative e vjetër. Ne themi 5200 vjet, ne kemi pas 12 tresha sotri. Kemi edhe tre krye parlamentare që konsiderohen mbretëreshë të kuvendit, mbretëresha. A ti s'do më thon apo? E të më thuash ti mua që unë nuk e njoh atësin se ku e kam lënë? Jo, s'ta që unë ti. Jo, jo. Ai tha nuk e di, nuk jam atje ni. Jo, jo, të jetë pyete. Të lutem, nuk e thash atë. Jo, nuk e thash atë. Ky që ke këtu një atësinë katër fëmijëve të mi, pavarësisht momentit të divergjencave familjare, tjetër gjë kjo. Për të tërhequr mua nga jeta familjare. Po ti aman, lutim ke një gjë që ti je zgënjur nga një dashuri që mendove, si je zgënjur? Atëherë pse ka divorci? I cili ka të drejtë në jetë të mbrojë mbretin e vet ose të mbrojë mbretëreshën, ai që s'di të mbrojë mbretin, ai s'di lojën e dashurisë. Se duhet automatikisht me mbrojtë mbretin pra. Pikërisht. Pse ti zgënjehesh nga dashuria, se i bie që po pse ndodh divorci kur ti nuk zgjinje? Të ardhë thika mbas spinë e dashur nga ai që do të mbronte. Kjo është. Kjo është. Dy njerëz, shiko, dy njerëz kur lindin dhe mashkull dhe femër nga një nën janë binjak. Të sekseve të ndryshme, apo jo? Po, ne vim në botë vetëm dhe ikim vetëm varreza, nuk ikim të dy për herë. Okej, okay. Pra se cili... Edhe ikim, edhe në qojnë, edhe... Po. O, do më të drejtu profesor, doktor Shkenca. Jo, jo, fare, fare, plutem. O, Nikola, jemi i regull, mos... Po, ta thash pra shenjë Nikola, në fillim. Nuk të lejo të ty që të thuash tani, që të thuash tani... Që të mos alakatemi, po, në detaj, po. Pra, ne, frikë. Por, do të themi një postulat tjetër. Komuniteti katolik në Shqipëri dhe komuniteti ortodox në Shqipëri i ka divorcet më të pakta si pasoj e kulturës kishtare. Si pasoj e diktaturës së brendshme që ekziston. Lera diktaturën, lera të, se ti ke qenë 10 vjetës kur e ke lënë diktaturën. Jo, jo, s'kam qenë 10 vjetës. S'na dalin logaritë këtë tim për 10 vjetës. Vetë në ekspertin e diktaturës tani qam... Jo, jo, shiko, do e të tila tek nërtila. Ka qenë shumë e fort dhe në 85-ën, që ishte diktatori Hoxha. Pastaj Alia bërë një zbritje, do më thërë, nuk da fusë të mburë kolaj. Ne, se se... Se mos e dalin të diktaturë. Në kote Nuk ishte dashuri të lirë pra tha. Në diktaturë dashuria ishte për partinë. Harroheni mbi atë dashuri nuk ishte. Po më thani imagjinatën tonë, dashuria si që mos e ka të përjetuar. Ne janë dashuruar prindrit të komunizëm se ta bie keq pas Nertila. Nertila si dashuroishin vetëm të dëgjojnë pak Nertila. Po ishte i shijonte dhe ajo. Japim fjalën Nertilës, Nertila. Në kohën që ne po jetojmë sot, a detyrimisht shkakton martesa divorc? Jo detyrimisht shkakton martesa divorc, sepse fatmirësisht prandaj cilësova dhe një linjë, për të thënë që tashmë martesat nuk është se bëhen edhe me të njëjtën formë apo për të njëjtin shkak që janë bërë dikur. Po. Më herët, pra nuk janë bërë gjithmonë në emër të dashurisë martesa, kurse në kohën e sotme bëhen më shumë në emër të dashurisë dhe lidhjeve dashurore, apo jo?
nuk e di, besoj se në këtë pikë bini dakord të gjithë. Jo, unë zbjet dakord fare për atë. Në bazat e mia janë të martuara me dashuri, tani që flasim bashkë. Kanë gjetur vetë. Kimi po, pastaj edukimi. Bravo Nerti, je shumë i saktë. Mirë, mirë, mirë po, siç siç është edhe Lilia mama e dashuruar për të zaur. Vetëm ta dëgjojmë që të kthehemi pastaj në studio, se nuk e dëgjojmë dot. Po. Pra, si që është më madhe liria për të dashuruar dhe përjetuar raporte mbi bazë dashurin, po ashtu është edhe liria për të bërë më shumë zgjedhje, si që përmendi kujtimi për para për t'i ikur ose për t'ardhur, për të mbrojtur apo për të sulmuar, kështu që edhe institucioni i martesës parimisht... Po, në tila të bëjë një pyetje personale. Nga një liria... Po, sepse ti e ke ndarë gjendjes, po praktikisht gjithmonë vendimi është i mirë menduar i divorcëve, se shikoj edhe gzyra juridike ku unë jam dhe punoj, dhe po të shikosh divorcet janë të shumta. Opa. Por tu ka di probleme drita. Nuk ka problem. Ndodhi divorci në studio. Ka një lloj ndarje. Gjithsesi s'ka problem. Derti la merr kohën tënde. Ja, e rregull. Unë po dal gjithsesi në dritë. Okay, po e rregulloj. Më duhet të them që sigurisht që kjo liri ka përcaktuar që të ketë edhe më shumë liri zgjedhje për arsyet e divorcit. Okay. Edhe nëse ka më shumë liri zgjedhje për arsyet e divorcit, atëherë objektivisht edhe divorcet janë më të shumta sepse ndoshta edhe format në të cilat dashurojnë njerëzit pra, ti thua që divorci ti thua që liria e tepërt i ka shtuar divorcet sepse edhe në bazë të statistikave divorcet tashmë janë shtuar janë rritur në një numër shumë të lartë. I ka rritur liria apo le të themi mënyra se si ndërtohet jeta që tashmë është pak më e zhurmshme. E kemi në tila? Apo më dëgjoni? Po, ne të dëgjojmë ty se disa vjen zëri jonë. Divorcet i ka shtuar liria? Po, atëherë... Si pas teje? Atëherë, sigurisht, liria e tepër tash edhe ka vënd... Liria së njështë e tepër të duhetem, në josh, më shumë për të dashur në format ndryshme dhe për patur edhe arsye tjera për të jetuar përveç se dashurisë, sepse dikur për shumë nuk jemi njohur me shumë mundësi të tjera për të realizuar dëshirat, ëndrat, projektet, po, dhe të gjitha këto kanë. Po, ne lutem, mund të kaloj pak në një pyetje personale për ty. Më dëgjon? Dhe duket sikur dashurinë ka rrezikuar liria edhe për ta dashur jetën për arsye tjera, jo vetëm për një burrë ose për një grua. Okej, okay. Nertila më dëgjon? Po. Okej, okay, super. Atëre, me qënë se në disa dalje të tua, ti ke treguar historinë e jetës tënde, ke treguar edhe raportin me dashurinë në i farë mënyre, me martesën, me ish partnerin tëndë. Në i farë mënyre, ishte zgënjim për ty, me qënë se njeriu kur dashurohet, me ndonë që nuk do të ketë fund dashuria, dhe kur kryon familje, me ndonë që ajo do tjetë deri në fund të jetës së ti ose të saj. Për ty ka qënë zgënjim, dhe në pas ka qënë edhe lëndim? E kam menduar... Atëherë, ndoshta kur kam qenë duke përjetuar periudhën e hershme të ndarjes, mund ta kem menduar si zhgënjim. Sot nuk e mendoj njësoj, nuk e mendoj si zhgënjim, nuk e mendoj si diçka absolutisht as të mirë, as të dëshirueshme për mua edhe nëse kthehem në kohë, por e mendoj si diçka sot totalisht normale si gjithçka që fillon dhe mbaron në jetë, si gjithçka, qoftë si një projekt. Si një cikël. Absolutisht, përveç se mbetet prioritet fëmia, e cila vajza ime të paktën, e cila më ka konturuar tashmë atë idenë për dashurinë tek nën fëmijë. Dhe prandaj them që ka mundësi që edhe dashuria për t'jatin mbetet një kështu një sekuencë kujtim që nuk mbaron asnjëherë, ndoshta edhe për shkak të prezencës së vajzës dhe raportit të mrekullueshëm që i kam ndërtuar me babain. Atëherë dalim me një herë automatikisht te kujtimi, te kujtim gjuzi që sa do që zhgënjesh në dashuri, ndodhë edhe divorci, ajo që ti gjenë ngushëllimin në një farë mënyrë dhe që fillon edhe me ndonë pak më ftohtë, është kur shikon fëmijët. E para kur vdes një dashuri, çdo njeri i përcjell ngushëllimet të vdekurit. Pra kur vdes një dashuri. Ti ke shprehur ngushëllime dashurisë tënde? Patjetër, bi kështu, trëndafil të zi. Në vend që të bi trëndafil të kuq për shemb ose trëndafil xhelozie. Se un kam studiuar në Universitetin Bujqësor dhe i di shumë mirë në lultari se çdo të thot ngjyra. Po. Të përcjell një trëndafil të zi kur mbaron dashuria. E ke dërguar fizikisht apo është një metaforë? Nuk bëhet fjalë fare. Ka qenë dy anshëm? Nuk bëhet fjalë fare. Ka qenë dy anshëm mbarimi i dashurisë kujtim? Në këtë rast kur kam thënë edhe një herë tjetër në studion tuaj,
te mbretëria e bletës, sa aty fillon çështja e familjes. Bleta çfarë bën kur e mbush kosherën, vret princin të parin. Domethënë, nuk vret të ngjashmin e vet. Kur mbretëresha vret princin, e pjek në furrë në korsh për shembull, çfarë problemi ka mund se do të mpjekim unë i largojmë djegjes. Je shumë i thellë me këto problemet e tij. Largojmë djegjes. Po. Pra, i lë vend njerëzve për të mentuar ç'të duan. Kam thënë në studion tuaj eri përsëris. Po. Çdo mashkull shqiptar është mashkull potent dhe nuk ka jurist. Dhe nuk ka njerëz që ne i kemi thonë shikose. Aha, pritse, absolutizëm është mashkull potent. Absolutizma pastaj. Një sekond, një sekond. Absolutizma. Lale, në qofse bë pjesë ke LGBT-ja, jena ul gabim këtu. Po që lidhja ka kjo? Jo, flasim për potencë dhe impotencë në këtë radhë. Lidhja ka kjo, ha shumë debat. Ha shumë debat. Nëse nuk ke riprodhutën gjashmin tën, ti do grupet super liberale. Jo, jo, s'ka lidhje. Asë më pesh parë janë konservatorë. Është zgjedhje kjo. Lidhje fare. Po, është zgjedhje. Se s'pa tjetër, po. Po jo, mos na shuk këtë mashku i shqiptar super impotent. Edhe një herë, po po, mashkut shqiptar janë potent dhe ti e di më mirë nëse studion po themi edhe një herë tjetër genetikën shqiptare. Pse se jemi deri në 70, nuk jemi 2 metra ca që të mos kemi potencë. Se zemra nuk punon për 2 metra 20. Faleminderit. Punon deri në 70, 78, 80 maksimumi. Faleminderit. O zotri, un kam 4 kalamaj, 100 do bëjmë pa besë. Ka lidhje kjo me Kishtë për një herë të bësh dashuri dhe një fmi. Po kjo s'ka lidhje me potencë. Ka lidhje me potencë se ti sa bëjë prejtë në fillim bisedës. Dhe është shëndetje seksual. Po pa tjeder, pa tjeder. Do me tregu shëndetje seksual shqiptarve. 5200 vjetë histori plisi. Po lera të histori të si. Po ta një ndoshta mund të këtë e vedishme është ka ose ta Nikola që s'ka dashur që t'ket. Ne nuk jemi për të mbushur pangopsin. Nuk kemi të super liberaliteti po, që s'ka lidhje me potencën kjo pastaj. E pra, edhe zonja me potencën është tjetër gjë potencë. Me këtë koncept, mashkullit shqiptar, duke qenë potent shumë, ndonjëherë nuk përgjigjen femrat në ato kushte dhe çfarë bëjnë? Edhe këta mashkull në thash, i konsideroj i kanat që ikin. Ikin edhe duan të vinë prapë në shtëpi, po s'mund vish. Sigurisht, smundje seksualisht të transmetueshme. Po, po. Në këtë koncept, është përveç trastis që do. Kujtim që jemi. Po kujtim gjuzi është njerëj që konsideron familjen, nëse ma shëm dikush e ndërtoj prap, nëse dikush ma shëm prap e ndërtoj prap, dhe deri në 4 herë kam thënë këtu, unë jam djali Bajramit, kam drejt ta ndërtoj familjen time. Se Muhamedi alayhis salam, një sekond të lutem se di ortodoks. Jo, se do të flasim një çik. Një sekond. Një sekond të lutem, një sekond, do të la shtetin bektasion. Se me opinionin na mbytet në mor burr. Ja, ja. Të themi edhe në një realitet. Të lutem për ta përmbyllur që të kalojmë po. E përfundova unë. Në këto kushte, mua, besi, ati që i besojëm, ka thonë, do kujdesesh për 4 bashortet, apo ish bashortet, ose bashketuset, do kujdesesh sa kalamaj të kesh, ky personaj, e përsëris në studion tuaj. Nuk ka datë 20 që nuk dërgon parat në vendin e dur për të ruajtur familjen time. Në formë detyrimi, pra, po. Ky është detyrim, ky është moral. Po. Nuk duhet certifikata. Se zotria, kur të martohet, si regull, duhet shkoj të kisha ortodoxe të martohet. Kështu e ka regull. A beson që mund të martohet? Po është për shembull se dashuria nuk një moshë, e dim të tani. E burrat me burrat. Ta lëm pak Nikolën vetëm. Tani ti ndajmë çik gjërat. Ha pra Nikola. Folëm çik për dashurinë, edhe aty jemi të ndjenjat. Ndjenja është e lirë. Po. Martesa pasaj është një institucion, ta fucim edhe një çik në thonjza këtë sepse ka drejt zotëria me të. Faleminderit që vetë. Jo, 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 në emër të asaj të lirisë, po kalojmë po ndryshojmë këtë totalisht. Do me thenë, nuk mund të imaginohet një familje pa bërtham neve të bërtham, a duhet jetë një qift. Sepse, na i ka dhenë Zoti mundësim për të berë dashuri edhe mërdhënje seksuale për të riprodhuar, ai është qëllimi kryesor. Të falenderoj shumë. Jo, kjo është e vërtetë, tani të lutem. Jo, të lutem. Tani jemi dhe vetëm kafshë, ne bëjmë mërdhënje seksuale për qef. Sepse kafshë të tjera bëjnë një herë në vit edhe për riprodhim, ky është qëllimi. Jo. Do më thënë, ajo potenca që i ka me... Jo, në parim jenë në regun me teti, po... Jo, më edhe në parim dhe në thelësi të imaginatës, tani, tani, a është forma me mirë, a është forma me mirë, tani, familja, për të shtyrë gjithë këtë agendë, në mund të themi, sepse faktikisht janë gjerët, nuk kemi që janë kështu në. Institucioni familjës është shpikur vonë, është shpikur për arsye të tjera dhe arsye
Kur është pikon? Arsye shumë të qëndrueshme. Unë kuptoj, unë kuptoj se çfarë do thotë kujtimi, që ti ke dashur vetë me dëshirën tënde që të mos kesh fëmijë. Ku ka kamera? Nuk kanë çesh. E pra, se këtë ka atëre, për ta sqaruar kujtimin një mua. Është pjesë e të qenit serioz. Ah, okay. Sepse një fëmijë është shumë e thjeshtë ta sillni një. Po pra. Po. Unë biles keni pasur për kemi folur këtu për. Ti do që fëmia të vi në jetë nga dashuria patjetër? Jo, nuk e jo, absolutisht nuk them këtë unë që duhet të jetë ajo, por ama unë kam folur këtu që duhet përgatitim për shtazanin, kam thënë një vit përpara. Patjetër. Sepse shikon çfarë po ndodhin, po dalin njerëz. Mirë, Nikola, tani ndodhin ato të përgatit veti pastaj. Po ndaj çpukë me ato. Ato të zotim, pse futesh? Ndërkohë. Më po shëndi Nikola, pse futesh? Po se jemi edhe te shkenca, ne nuk kemi vetëm të zotim. Lutem te Darwini e ti. Jam jam te Darwini. Ne kemi kushtetut, besoj me zot. Edhe Darwini ka qenë priftë që të kuptoj. Ideja është kjo. Por më fal çik të lutem. Thelbi i familjes duhet ta kuptojmë ne ka emrin nen. Dhe kjo nen është femër. Unë më ndakord, po të flasin për tjetë dhe dashurie. Një mashkull keqe bend të mirë. Një femër e keqe dhe një mashkull të mirë bend keqe. Zhduat theme këte. Pa tjetër jam totalisht pro një femër, sepse është të mirë. Me fjallë, ore zotëri. E që të sonë gjakon. Me që ka berë dhe bujësore zotëri, si këshu, si formim, edhe unë një të mesme bujësore, kam berë si të mesme, dhe është mrekullueshme, sinqerisht, është mrekullueshme. Tani, në një tokë të keqe, ki dhe farën më të minë, botë, s'ka. Po, me ke pasur pa fund të kohë për të gjetur tokën që s'është djerë. Po, me atë konceptet e mija, me atë njërë... Dhe shënë se ke pasur, pa tjetër, unë mendoj që aji... Po, mos e perceptot e fëmija, unë të dashuria. Nikola, në këtë mos që je, i ke humbur shpresat e dashuria? Jo, absolutisht, jo. Pra, e pritje. E pret një dashuria. Do ishe pro një dashuria. Do të desha shumë që të kishtë në një, që të mjetën e godit e mbalë, po ku t'i gjeon? A kur? Ku t'i gjeon? Jo, s'tem kur, jo, absolutisht. E ke menduar në njërë pëse? Do shëndin Maria, po s'ke ku t'a gjeshe të sa. Jo, e ka menduar shumë herë. Qa shpjegimi e pëti? Kemi ndryshua shumë, ne kemi ndryshua shumë, në mënyrën e jetesë, në mënyrën e pajtë gjerave, në mire ka zotëria, po të këthemi të shikoj me atë kohë, me kohën e mbretit zoga, po me njerën e tjeti. Kemi ndryshua totalisht, sot mardhenit janë ekonomike, pikë mua beti, për fatë keqë. Jo, jo, jo. Shikojnë vetëm interesa, harroje. Nuk jam dakord farë. Harroje. Se i bje që ne që kemi rëndë dashuri dhe jemi këtu ku jemi dhe me fëmijë. Ju bëni përjashtim, sot me bëni përjashtim. Në kanë hynë në këbëtëja që të taj, martesa, bile të thotë. Ne du të mbrojë. Edhe me një loj që arroganse për shambull që duan të imponuj dhe si model familje t'i beqa, duash me të në tende, po të putem, si model familje mos në ajullu. Jo, absolutisht, bëjsh të duash me të në tende, pa tjetë. E kupton, se po në imponujnë. Tani, kur do martosh, Nikola, lele, se këtë në filozofi. Kur do martosh? Kur do martosh, la. E pare punës pa gjithë për të njerë njëherë. Kur gjej dashurin, pra. Kur të ty për të gjojnë qindra mira njerës, që disa duan të martohen me ty të një. Po pikrish, këte nuk do të doja unë që të martoshin me ate, Nikoli, që ata kanë mendje. Ora, e di si është. Me ashte që është, në të vërtit, është tjetër gjerë. E di si është. Pa ne perceptojnë dhe tjetër gjerë. E di si është kjo se unë e kam nga eksperienca. Dëgjoj, kujtimi. Pastaj, ka dhe diçka të lutem. Mosu trëmb. Jo, jo, s'kam frikë. Mosu trëmb nga fëmija, nga familja. Ka dhe diçka të lutem. Dhe t'kesh më shumë budzi, në një mardhenje. Pastaj, duhet që dosh në liri. Po, jemi aftushëm liri, kështë në djetën që je liri. Tani, ka pasur liri, se martesa nuk kam në liri, në apërë. Pra, liria është i kushti jo, i pa diskutueshëm. Jo, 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 absolutisht, jo, jo, unë jam, biles jam shumë, argumenti mua më unë tokë. Ata merë liri, martesa, kujtim? Pa. Mua më silë argumentin unë ngrejtë është la. Jo, po, kryojt një zonë konforti, duke ndenjur vetëm, duke pasur të në bretrin tënde. E kuptëm se këmë sosh me të e që kërështirë. E frikë të ashtu, është frikë pra, e është më të kërështirë. Jo, jo, është që kërështirë. Pastaj, nuk kemi, për fatë keqë nuk ka njerës të tilë, mendje hapur që të kuptojnë ku duhet jetë kufiri. Në që kuptim kufiri. Po ti nuk e di, unë Nikola, ti nuk e di pse e paragjykon. E paragjykon pasionin tim, unë jam mjekësia, për shembull, unë jam... Po jo, po ti e paragjykon se ti krasë me mjekësin. Hynë atë botë, më lërë, për shembull.
Po kur më kupton, hajde këtu, thotë, hajde se dua unë dashit. Po normal, se do të shkëputesh nga puna. Fundja fare. Po pra, po pra, po pra. Po ti s'ke si mëson pa gjetur. Me kjo duhet një klik shumë i fortë që të thotë që dalë. Pasioni më të madh që ti ke. Lutim Zotin që të ndihmoj. Po Zoti, po lutemi po. Ne lutim Zotin. Ti bashkohemi të gjithë lutjes tënde. Kemi ndryshuar shumë gjëra për fat keq, për fat keq. Ora po e lutesh Zotin. E ke të sigurt që ndodh. E vërtetë. 100%. A është liria gjëja kryesore sipas teje në një marrëdhënie? Që ta përmbyllim këtë. Ti Romina që ato kushtozon lirin martesa pra. Unë thash që martesa është një burg. Por ty të pëlqen. Ty të pëlqen. Shiko, taj burgu tjetër unë kam thënë që marr një unat të mos shkoj. Burg. Pra mos shkoj. Ata që janë brenda duan dalin dhe ata që janë jashtë duan hyjnë. Ja, më bukur nuk mund ta përmblidhim. Rinovim. Po. Do të thotë lindë fëmijë. Do të thotë. Po. Edhe nëse acarohet bashkëshortë me dy, okay. Mund të fare do qetësohet. Ke kalamajtin, po. Ndrojnë gardianët. Nertila, Nertila, më vjen shumë keq zotrinë në studio e konsiderojnë si burg, qoftë kjo me shaka. E, në thonë gjaj. E pra, po prit pra se të kanë mbaruar edhe unë të rritë. Po jo, është princesa e lejohet, e ke thënë vetë. Jo, po them që e konsideruar kështu edhe me shaka. Unë tash mos tuem fal. Po, edhe me shaka, qoftë të thënë që kush është dhe kush do të hyjë. Për ta përmbyllur diçka të fundit, konsiderohet të tillë edhe nga personat nga çiftet që vinë tek ty? Unë tani do ju alë gjithmonë radhën burrave që të flasin për dashurinë, sepse gratë bëjnë më shumë për dashurinë. Prandaj nuk më mbet hapri fare çfarë. 3 vite pasi riprodhoni ju s'na varni fare. Edhe një gjë Martin. Dëgjoj këtë, se ti e di që unë të kam mikë shumë të mirë, edhe të du fort, jo vetëm se je katolike, po je edhe një zonjë, që kur merë nisma, i qonë deri në fund. Po, okay. Vetëm... Të putojt një konsulensë në hotel Rogner, qa bëm bashkë? Dhe më falenderoj, në masimaroj konsulensa, okay, ta falenderit, okay. Ta shjo, më zbëtu i falenderit, së është detyrimi im si mashkull për ta thënë këtë, për ta ruajtur një princesë. Do të thënë, ti mendojnë që gruaja pas 3 vitesh, pas lind, jo, pas ja varë burat. Sidomos kur kanë të ngjashmën e vetë femër. Po pra kur bën... Ne na majnë distancë, mirë po ne jena në rrugë gjithë ditën, kena presion nga gjithë krahët. A, ke presion? 1200 femra kanë ardhë me taku kujtim gjuzin deputet në Kuvendin e Republikës Shqipërisë, mbaja portën e hapur. Çfarë presioni pas ke pas? Dhe i tona poshtë, rojeve poshtë, çdo femër që do vitë do e shoqërojnë këtë derë do rrinë derisa të mbarojë takimi. Po sepse zemra jote ishte vetëm për një. Se është për patjetër. E pra, e pra. Do undri me bashkëtuzën tim dhe nuk shoh fare në siluetën për të gjetur një gjë të re. Po, të njëjtë. Se çdo gjë e re, shikoj, ka thon dikush. Vetëm ta përshëndesim Nertilën se kemi lënë kështu. Do ta dëgjojnë Nertilën. Ata që kanë Nertilën, po. Në historinë e vjetër tonën ishte një burr i nxorën fletën fe. Ikën dritat, ku janë veriu në Shqipërisë edhe Nertil një sekond, dëgjoj atë se do të qesh. Dua të bëj që të buzqesh. Dua të bëj që të buzqeshësh. Po për ta një burr i vjetër, domethënë i vjetër që 75 vjet, se unë 65 jam vet, domethënë po shkoj drejt ditë vjetrit dhe i tha, i vum fletru fes, ai kishte dy zonja në shtëpi. Siç ishte në atë kohë, kishte raste të veçanta. I vum fletru fe. Edhe ai ktheu përgjigje. Fletru fe, moj fletru fe, tha, ti jap dy të vjetra, a më jep një tre? Do më thonë që ti s'mi jep asgjë. Unë kam kalamaj, du kam bjë. Unë gëtit Nikola në këto moment, nuk kemi më kohë të shikuar. Unë dhe t'jeni sigur dhe edhe martuar, do vëtë qitë. Edhe unë do t'arqoj 100 euro në dasë. Po ishala, e premtove. Nertila, falemderit, zimët, përshëndesim dhe të presim në studio. Përshëndesim shumë, falemderit. Shumë përshëndime, falemderit. Për ta përmbyllur të lutëm. Të qojmë dhe i mesaj të jetër të lutëm, që duhet kujdesim edhe për shëndetin edhe shëndetin seksual. Po. Sepse t'i lem të gjitha, tek e fundit, pa një marrëdhënie të shëndetshme seksuale, mund të mbahet çifti. Po. Edhe më mirë divorcohu se sa pastaj të hymë në budalliqet të tjera. Në budalliqet të tjera, edhe që të mbrojmë dhe raportet të shëndetshme. Plus pastaj duhet të ndihmojmë dhe njëri tjetrin në çift. Të gjithë kemi ato up-down-e tonat, juve keni periodat
që dihet lëvizjet emocionale. Edhe diçka tjetër. Çifteve ju lutem. Merrni një vitamin që quhet maka. Mbajeni te koka e krevatit. Po ju çan mbani te koka e krevatit, se ngjeli duke i fajsuar gratë për raportet. Duhet ju rregulloj balancat hormonale. Pistonet artificial në këtë. Duhet të funksionojë. Jo, jo, s'është ushqim, po. Është ushqim. Jo, pse dole për reklam këtu? Jo, s'është jo reklam, jo. S'është reklam fare. Kjo flokë me tretore farmaceutik. Është ushqim. Maka. Po ti tani çau ushqim. Jo, është po. Është vitaminë. Se e them në emision. Sigurt, të lutem, sepse do ndihmoj për të ruajtjen e përthamës familjes. A di se si kërkojnë ndjesë janë gjith, panel ku bëhet reklam pa pagesë. Jo, më s'është të reklam, o zotë jo. Nuk është reklam. Nuk është reklam, po se për... Po që se do të kishte emër tregtarin thetash është Idria. Ashtu. Kështu që është të mosdoshme me seriositetin. Po ju meshkët, pra qëfar mbani post jastikut me që thua që gratë dhëtë bajnë? Jo, edhe meshkujt edhe femra. Ose ju ngele duke fajsuar gratë, pra? Jo, edhe meshkujt edhe femra tashu. Jo, jo, jo. A mua është i posë. Edhe meshkujt edhe femra duke të mbajnë. Edhe të dy duhet marrin. Okay. Pas ka nevoj se kam jalë bimë të alborritën e tërgatë. Kam e soda natyraj. Dise si duat ambyllon se ta, meshkujt shqiptarë të janë potenta dhe 1.80, po ne 1.94. A pra, si bjek saj, ma prea shtu në dhe. 1.70 ishte. Që, thonë grekët bërdëmenu, nga trove. Jo, nuk e thënë. Mos kini frikë nga martesa. Martesa s'il lule. Mund të sjellë blu, mund të sjellë kuqe. Po çon sikaj se lule, zeza. Se rose, jemi muani roz. Shive tani si e keni këtu, ja. Si sa ne jemi tre meshkuj këtu në Maxhoranca, ama lule këtu janë roz. Ashtu. Martoni, martoni. Nikola, faleminderit, faleminderit shumë. Jam shumë dakord dhe unë, martoni. Riprodhoni, ju lutem. Riprodhoni. Do të kishte ndi Nikola. Riprodhoni. Por ama nuk është të thënë se riprodhohet vetëm duke qenë në nunaz. Bashkëtoni. Duhet krijuar ato edhe një herë, e kuptohet. Kushtet optimale të ikëm, në iku koha. Duhet të njohim njëri tjetrin, pastaj të kalojnë martesë. Se në martojnë, se marrin vesh me këtë fletë. Bashkëtesa seksuale është shumë e rëndësishme. Është shumë e rëndësishme. Një publicitet, faleminderit. Faleminderit shumë. Faleminderit. Kënaqësi. Në sot. Ja u kthye. Ishim akoma shumë të zhurmshëm. A ishim të zhurmshëm. Akoma se gjithaj debatu në studio po vjen na ambëlson ajo tani. Po sa e bukur që është, po sa e mirë që është. Unë s'po e njoh. A s'ka gjë ja, si vetë këtu se prezantoj unë. Unë di të them vetëm një gjë, ka qenë e preferuara ime në X Factor, sepse mendova me të vërtet, në një mendim shumë i pafajshëm, që ajo do të ishte fituesja. Mirëmëngjes Ingrid. Mirëmëngjes. Tani po i thua re, nuk e njoh apo jo se s'njoh kush është Ingridi. Ka ndryshuar lukun. Se kam njohur kur ishte flokët e gjata të bukura. Dhe shumë komplimente se unë mendoj që ti je shumë më mirë kështu me këto flokët. Edhe unë e mendoj. Tash po shohim shumë. Faleminderit shumë. Mirë, mirë. Ky zgjimi në mëngjes më bën pak kështu si probleme të tjera. Po to vë mirë që nuk e nisem me këngë. Se mund të kështë një zërë? Okej. Po kjo në do të nësit së do këndo. Okej. Po mirë, të marim pak vetën. Po, po. Gjojnë. Hakë të sërë. Ndërko, më në tërgo pak si ka shënë eksperienca jotën në X-Factor dhe post X-Factor. Sepse me të vërtet nuk kam shënë unë e veçmja jo që kemi bërë tifa për ty. Kam shënë pa fund njërës që janë zhgënyër në atën që ti e eliminuar. Nuk mund të them zhgënjim, janë gjyra që priten në kompeticionet e tila dhe në televizion gjithashtu. Po artisti janë dhjem vetë ku është, pra e prisje ti atë natë që të eliminoheshe? E prisja... Na është të shpesh fakti që nuk hatet ajo i kja. Shpëtomë rej ishte këtë. Nuk hatet e vërtet. Nuk hatet i kja, tani ti e nuk hatet. E nuk hata. Plotësisht, apo nuk hatet i kja. Tani si ta përmë. Shame undë të posuar. Si ta përmë. E nuk hata. A ishte parandinje jotja, apo ndodhi diçka që ty të bërit me ndojës të rike? Besoj se është nuhati artistit. Unë kam qënë kompeticionit dhe kam qënë pjese e televizionit dhe talent show-ve që të gjeniu që kur kam qënë 12 vjeqë, këshu që e di shumë mirë se si funksionojnë. Vjen një pik dhe ndoshtë ati nuk je plotësisht, ose disa nuk janë plotësisht të sigur që
ti mund të japësh diçka më tepër në program, pavarësisht se qëndron apo nuk qëndron. E vërteta është se... Ka një përgjigje diplomatike dhe patriotike pak te. E vërteta është se un jam kënaqur shumë. Ka qenë një eksperiencë shumë e vlefshme për mua dhe për jetën time artistike. Po. Feedback-u që un kam pas nga gjithë ka qenë goxha i madh. Po, Ingrid, vërtet e ke shijuar dhe të gjitha daljet e tua kanë qenë fantastike. My favorite look. Fotoja, po, shumë e bukur, por të gjitha daljet e tua në skenë X Factor kanë qenë të kuruara, po, një marrë shumë e bukur deri në detaje. Në farë mënyre duke si një nga këngëtarët me famë botërore që po del në skenë po e zotron dhe je e kuruar në një imazh. Ishte kjo një gjetje edhe jote, le të themi, për ta përmbushur të gjithë figurën tënde artistike? Absolutisht që po, por që kjo nuk mund të arrihet vetëm, kemi pas bashkëpunëtor aty, make-up artist, hairstyler, stiliste, dhe ndihem shumë e fatë që kemi pas gjithë një tim, pra, ishte po. Ndërkohë, në disa prej performancave ke pasur edhe violinën me vete. Ka qenë zgjedhja jotja për dënë më të mirën nga ty, po ka qenë dhe instruktuar? Jo, ka qenë zgjedhja ime që në momentin që mora përsipër të këndoj Shy nga Ari Lena, e kam, që herën e parë që e kam dëgjuar si këngë, kam thënë, ajo pjesa e violinave, që kur është luajtur live në festival, ajo pjesa e violinave, pse ngjan kaq jo real? Dhe thash, pse jo, për deri sa unë kam studiuar për violin dhe kam mbyllur bachelorin për violin, pse jo mos ta sjell në skenë? Mendoj që dhe skenografisht ngjan shumë bukur. Po, një element shtesë. A ta ndjek një kolegë të vogël? Po, tjetër. Po flasim shumë, po më mirë ta bëj. Si ide gjithë ky zëmër zot. E të rishu. Kush këndomi në vendin tënd? Kush këndomi? Ja kam një kështu demon për brenda. Mirë, ose po flisnim për zërin, po dëgjonin edhe performancën dhe ti the që këtu ke qenë me 39 apo? Po, kam qenë shumë keq. The Earth Song, shumë keq. Edhe sa kam mbaru, sa kam mbyll performancën, ka qenë një moment që Adi Krasta po fliste dhe shikoja tre Ada dhe nuk dija fare se qa po thoshte fare. Isha shumë keq, pastaj veç kam mbyll performancën dhe jam shtri sepse nuk kam qenë fare mirë. Mund të ketë qenë një nga momentet tua më të vështira. Absolutisht po. Kjo po, kjo një edhe te Ankora. Edhe atje, që ndodhi atje? Te Ankora ishin kësa gjëra kështu emocionale që nga kapi pak ankthi. Po mirë. Mirë, e kalova. Po gjithsesi nuk është reflektuar fare në publik dhe gjitha performancat duken stand. Unë qava, si gjithsesi nuk është reflektuar. Po jo, ajo është emocion. Ska nuk ka. Ja ne kemi menduar se ti je kish emocionale. Unë qava. Ndërkohë, këtë cilëson si performancën më të bukur, që ti e ndjerë më konfidente, që je të reguar, ndoshta ke marrë dhe meritat më të bukura nga juria dhe nga publiku? Love in the Dark më ka pëlqyer shumë, kam qenë unë. E Adele apo jo? E Adele edhe Shy ka qenë një ndër performancat e mia. E nisi me Adelen, ndaj këndosh pak tani? Të dëgjojmë. Po, mos ta zgjë, më dëgjuat më parë. E, ta paralajmëruam. Ta paralajmëruam. Unë s'flas. Unë rikthej. I can love you in the dark. It feels like we're oceans apart. There is so much space between us. Maybe we're already defeated. Everything changed me. Wow. E më bëmë të tibet një qka që edhe kur e fletë anglishtën, edhe kur e këndon ka një theks shumë të veçantë anglishtë. Po, është e vërtet, se ke shumë persona që e këndojnë anglishtën, po... Po, t'ishtë e këndojnë, pra, t'ishtë e këndojnë, e ka në
pasuar ashtu si që shkënga. Love in the dark. Love in the dark. Kjo gjë mbase të ka dhënë shpeshherë dorë, se kam po, absolutisht që po. Absolutisht që po. Po kjo vjen nga që nga eksperiencat e mia internacionale, jam shumë në kontakt me të huajze, jam gjatë gjithë kohës anglisht, turqisht dhe kështu. Me që na përmendë këto aksentin tim që asun se di, as është UK accent, as US accent, as Australian. Është një English accent. Po se jam ishte përmendë këto eksperiencat që ke pasur jashtë shtetit. Këndo bilbili fushave. Këndo së duash ti. Po çka të duash ti, po. Ajo do mbetet. A bilbili mbaj. Ba fort bilbili se më atë të gjitha. Kur edhe çdo vit fillon e rikthehet edhe postohet në TikTok dhe gjithon kush është kjo vajza, kush është kjo vajza, sidomos tani që ndryshu flokët. Po tani një jam fare. Jam unë ajo. Po, jam unë. Ka ndërguar shumë bile se është bërë virale përsëri. Aha. Ai vogël shumë. Është bërë virale përsëri dhe në titullin kryesor shkruaj vajza që është lindë dhe rrit në Australi dhe ndërkohë ti në Shkodër. Po dhe unë Shkodër dhe Australia vogël. Shkodër po këtu. Mendoj edhe vetë po pra, po më konfuzojnë edhe unë për prejardhjen dhe gjitha. Ja që po prindrit më konfuzë ata, ta dëgjojmë pak. Jam unë, vazhdoj të jem unë. A varësi se i ngjyros flokët muaj pas muaj. Kur sundon çdo herë. Experience shumë e bukur për ty. Nuk e di sa vjeç ke qenë këtu. 15 dhe këtu jemi në një nga skenat e Sydney Opera House brenda. Ndërkohë që ne po bëshim gati për prova generale këtu, ka ardhë presidenti i Sydney Opera House dhe po na takonte dhe na tha që jeni me shumë faqë që do këndoni këtu, sepse nuk e mbaj mend Adele apo Selena Gomez sa kishte aplikuar për të bërë një koncert në Sydney Opera House brenda dhe nuk i është aprovuar. Pa vërsi se unë këndova, këndo bilbili fushave, mendoj se është shumë, mendoj se është gjë shumë e madhe. Unë e di që ti do më kosh, po atë këndosh edhe një herë. Që mbalë kimi të rinë fund, s'ka që. Ta bëjmë ta ma. S'ka që, bëja u rejtën. U rejtën lirë shumë. Êshtë një bilbil në fshatin ton, për një vashaj këndon. O të burimi do të presa, ti sho dy si tezes. Këno bilbil ti fushave, bash me këngë në vashave. Që këndojnë lëndinave, prane prane kodinave. Hopa! Hajde, ja, solo, kur solo tani? Kjo është e vajza nga Australia. Shkinde rritë në Australi. E, po tani, se pite tjetër, që ka ndodhë me jetën tënde pas X Factor? A, pra. Asgjë. Asgjë? Jo. Asgjë. Jo, a e ka pyetjen më personale. A, e ke personale ti, apo në profesion? Në të gjitha. Në profesion, atyre le të flasim. Kam dy vite që jam mentore në një konkurs që organizohet në Gjermani, por janë fëmijë që vijnë nga gjithë bota. Dikur isha unë pjesë participator dhe tani jam unë mentore e tyre. Pas X Factorit isha mentore kryesore dhe njëkohësisht dhe asistente administratorëve të festivalit. Bëm një koncert në Wiesbaden me mbi 3500 veta super prezent. Fantastike. Një tips musically e frymzuar nga Four Seasons të Antonio Vivaldit. Ka qenë experience shumë nice. Bravo, nga fantastike. Këto është edhe fotoja. Ndërkohë projektet e tua tashmë, cilat janë? Çfarë do të kemi nga Ingridi? Do më shikoni shumë shpejt, punditësh. Punditësh. Në një festival. Festival. Si ishte kështu. E kuptum në e morën vesh. Sigur se di e morën vesh. Jo, nuk është e gjë. Po ne nga që kemi deleguarin tonë.
Edhe prandaj ços dim një 2-3 gjëra. Po do t'i marrin vesh edhe ata. Do i marrin vesh punditësh. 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 Dhe ne të urojmë vërtet shumë suksese. Faleminderit shumë. Ti je një vajzë që meriton që të shndrisësh. Tani se buri bora me shpatulla pas mujit, po pse se vazhdove? Pas X Factorit për te anës profesionale? Asgjë, ta mbyllim çka publicitet. Çfarë flet ti këtu? Për çaj ka fjalën. Për projekt. Ka qenë një moment nga këto intervista të shkurtra që bëja në X Factor. Për rrjete sociale dhe unë sa isha zgjuar nga gjumi, si sot do më thënë. Vetëse, atë ditë kisha syze, se nuk dilja do të ashtu, sot kam bërë make-up. Dhe më bën pytje që të saj dashuri pas performansët të ndë të parë. Dhe unë që asu se kuptova farë se për qaj ka, qa hajet, hajet, pijet, kjo gjëja, qa bët, njëri e qash. E mora me farë, që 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 nga, po. Vazhdoj më rejmet njëtë në situatë. Nuk e kuptonë, a hajet, pijet, nuk e di më akoma. Nuk e kanë darë akoma. Qarë, shumë e qarë. Unë të thashtë, kalëm mirë publicitet. Dohet i të e pje shpjegimi. Doja, o. Më në gështuet. Nuk e një fantastikë. Faleminderit shumë. Faleminderit juve. Jemi rikthyer dhe tani nuk më rrihet, derisa ta prezantoj të ftuarën, patjetër që ka ardhur me një recetë, një përgatitje, po është totalisht enigmatike. Ne jemi këtu. Ne jemi lëshuar të gjithë nga era. A jemi gati? E, Lira, me mëngjes mirë se erdhe. Mirë se erdhe, dashur. Tash është pa jo që ti vjen me gjëra të tilla. Jemi gati? Ta heqim. Po, heqim. Ta heqim. Varak në kësaj. Sa është me? Nuk ulu prap. E. Ore, afro. Afro se ngjelesh pa gjë pastaj. Sa ishim këtu Lira? Po. Ua! Fal baklava. Ua, fli. O të shajere! Ti bora, s'ka gjë. O të shfar ere, të shfar krye vepre. Më falë ere. Djafsh në kesirë. Ja, ja. Êshtë në saqë? Pa, pa. Me dru është, me zjarë. Pa, pa. Ua nga duart e lirës fiks. Të lumë shën duart, falendesh në solit, kjo është e emisionin për ditë në solit. Mirë bashkë. Dhe që parë detaj të të prezentojmë ta mame, Lira, Kupa, Koldashi, janë visë, që kodë unë ndërkodë duke bërë punë të shvijës. Dhe një ndër anvisat që është bërë pjesë edhe emisionit tonë, faleminderit shumë dhe faleminderit që nësot edhe Flin që kam mjaftushin për gjithë më të në. Faleminderit dhe ju për ftesën, është kënaqësi. Na tregu pak tani për këtë pasionin për gatimin dhe për realizimin e videove, sepse ti je një ndër anvisat më virale në rrjetet sociale, sidomos në Instagram. Po. Kur ka nisur pasion? Pasioni për gatimin, realisht ka qenë që e vogël. Jam rrit me një familje të madhe, shumë mikpritëse. A cilin qytet të Shqipërisë? Unë realisht jam rrit me Gjyshen. Okej. Ajo i ka pas dur të arta, dhe më thënë, gjithmonë janë mësimet e saj. Kam pas edhe mamin, në e qonë pak si trashëgimi këtë gjënë e gatimeve. Po. Mami im sot, madje, jeton në Korap. Në Radomir. Në Radomir, su se Radomir. Në Radomir. Dhe punon shumë vrullëshëm për bujtinat, që askush nuk është të doli shumë vullnetar, dhe me thonë, edhe ajo e bon flijet me saq. Ah, okej, pa është tradita të rrështë. Êshtë receta familjes. Po ti në Tiran të bënë flijet. Unë në Tiran jetoj, po. Po, edhe bon flijet këtu. Po. Edhe bënde edhe mesaj. Mesaj. I ke bote o bore shpis të gjitha këto do. Qa shofë në përlede njerë. Qa shofë në përlede gjitha. O re, qa të shosh, mjafton ti të hapës. Mas plas do. Hapës Instagram në Lirës. Dhe ka gatime fantastike. Dy për të cilave i ka realizuar edhe për emisionin tonë të nësotëma. Dhe në tërgo pak sa ko të merë gatimin ty njëtë në përdishme edhe duke e gjiruar, duke filmuar, duke e edituar për rritët sociale, ndërko ata shpis janë totalisht me fatë. Faleminderit. Realisht, gjithmonë të thash, e kam pas pasion gatimin, ndishja hapat e Gjyshes të mamit, ku dhe që gatuanin kisha një kuriozitet shumë të madhën për të parë si bëhet kjo, si bëhet ajo. Ndërkohë ne jemi duke u gëlltitur gjithë. Po të gjojmë fare, si da ti. Dhe gjithmonë gatuja, dhe me thonë për familjen, dhe me thonë është lumturia më e madhe për mu, kur afro njerëzit, afro tryezës dhe
gjithçka është mirë dhe lumturohen patjetër. Po. Mendova që të hap një faqe Instagrami. Ka një skot kjo, domethënë. Mhm. Si hobi pra, do të thon. Po. Kam pas edhe nga ato që kush do të ndjek këty, po. Ashtu ë, kan thën. Po normalisht ka. Dhe sa të ndjekin tani? Ka kalu 40. 40.000? 40.000, po. Dhe videot e tua shkojnë, nuk e di me sa. Virale, kanë shku 6.ca milion. 6.ca milion gjërat vogla, ti i editon të gjitha veti, gjiron vetë. Të gjitha, pa përjashtim. Po si Adel, se unë një herë përpishem që do të gjiroj në një gjë, dhe një dorë këtej nuk e bëjtë. Mësosh, me kalimin e kohës dhe me eksperiencën. Po të thash, gatimi është, do më thëmë vendi që unë gjej vetën shumë mirë aty dhe rahat. Edhe relaksosh, Përveç flisë këketi recetën tënde të preferuar, që e bënë me shumë qef dhe që e qanë, është identifikuese jota. Realisht nuk është se i përtoj as i gjoje, dhe më thonë. Kjo është e qarë? Wow. Nuk i përtoj as i gjoje, i futëm, nuk... Unë për vete nuk ka rëndësi se qa hajun, dhe më thonë. Ashtu, thash, primarja është familje. Po, që kërkojnë për ata? Nga duar të kua. Qa kërkojnë. Me të thonë të drejten, gjithë shka nuk është refuzuar. E pa tjetër. Mundohem sa më shëndechim, sa më pak i ndyrna. Përveç flisë. Normalisht bëtë ndojnë për jashtime. Por në përgjithësi... A ushqimi i preferuar i familjes tënde? Pjata që nuk të bën kur? Po, dihet që mishi. Mishi. Do mos në Antëveriut. Po. Mishi. Me mishi. Sigur. Patën patin të shojmë pak mishi. Ta nga smojmë qik? Po, ju nga të smojni, po unë e shkreta. Kur do ta mbylli? Ndërkohë që ti e provon, Lira ti na thuaj pak si e bën nga zero këtë flin, si bëhet? Qa ka sekret vetit? Sekret, unë thash, flia ka dhe diçka, po shtove shumë gjëra, hajtë se të bëjt diçka më ndryshe, gjithmonë devijon në receta. A, duhet t'jesh. Më thënë është receta e gjysheve e stërgjysheve, kjo. Si kur shkoj shumë bon, të një duhet të mbyllë. Flia donë vezët, gjalpi kryesorja, donë dhe pak vaj që të hapën fletët më mirë. O, zotë, qëfar shqie, nuk e keni ide. Pra këto nuk janë petë të hapura me... Jo, një radhë brumi, piqet me saqë, pas taj lyhet me vezë dhe me gjalpë, herë pas herë. Dhe më thonë një fli, më shpejta që mund bëtë në 3 orë i do kjo. Ta e poshtë është. Po pra, se këtë do të thuj e vetëm. Ta e pa drejtë që është kjo bëtë. Sa gjatë si proces, që jo 3 orë. 3 orë i do të mira. Më shonë, më shonë. Shumë e pacip jam. Shumë e mirë. Që ka fantastike. Të bëftë mirë. Tani, që të mos lëndamë, nuk e ngrënë akoma. Ne kemi dy recetat të përgatitura nga ty ditën e sotme. Edhe një kek me fruta pylli, por edhe një realizim ose një metodë se si të mos e gëlltitë më. Speca me ajk. Dhe që këshu është një ndër zahiretet e mi. Këshu që anvisat preferojnë shumë që të realizojnë në shpi. Falem derit shumë dhe të lumë shenet dhe duar për fritë. Falem derit shumë. Atërë do të kalujem vetëm fare pak në publicitet dhe në pas do të ndishtë dy recetat nga Lira. Mirë mëngjesi shikues të zgjohme më CN. Sot të përgatisim një kek me fruta pylli. Unë jam Lira, fillojmë përgatitjen. Përbërë si që na duhen, janë vez, vaj, sheqer, kos, boronice e freskët, mjedra dhe sot buke, miell. Fillojmë hedhim vezët. Fillojmë rrahim. Zje mirë. Shikojmë nëse veza është bërë një traqme. Shtojmë sheqerin. Përzijem shumë mirë. Fillojmë përzien.
Përzim derisa sheqeri të shkrihet. Shtojmë kosin. Vazhdojmë përzirjen. Shtojmë sodën. Fillojmë me mjellin, avash avash. Përzijem shumë mirë. Mishojmë me sy, disa mjellë në duhet, gjithmonë varet dhe nga madhësia e vezës dhe gjërave që shtojmë. Përzime vash avash. Pasi e kemi përgatitur brumin, shtojmë frutat e pyllit, boronica, dhe mjedra. Përzijem. Lëvizim pak që të marë formë. Në shpatullë. Fillojmë shtojmë fruta pylli, sipër, për shije. Normalisht edhe i bukur. Kemi gati, fusin nga furë.
nga dhe rezultat. Fillojmë pak me shoqërimin e kekut. Zbukurojmë pjatën. Fillojmë me recetën e radhës, speca me ajk, pasi dhe sezoni është tani. Fillojmë me përgatitjen. Për recetën na duhet qumshti, sapo e kemi zirë, duhet pak kos, kripë e zezë, speca, specë djegës dhe salca e kosit. Fillojmë. Kriposim pak. Gushim me salcë. Fusim me kavanoz. Mbushim për sëri. Kripën duhet ta kemi të zezë, pasi për turshi dhe për zahiret është më e mira. Shtojmë një specë djegës. Pasi qumshti është i nxehur, tani e shtem tek specat. Mbushim plot. Do dhe pak kos. Kosin e ngrohim me qumshtin e nxehur.
Kërësi e mirë. Ne shtojmë këtu. Vem kapakën. Pas i hodhim qumshtin, e përzijem pak mirë. Dhe kjo mbaroj. Specat me ajk mund t'i bëjmë dhe në një mënyrë tjetër. Fillojmë i bëjmë të grira. Fillojmë direkt në përgatitjen. Edhe po ngelim pak fara, është mirë sepse kanë aromë. Parim spesa që i ngrim, i kry posën. Kërgjemi, është në për vazën. Fillojmë shtojmë dhe spec djegës. Shtojmë dhe ajk. Tundim pak. Qumshtin. Qumshti do ta ketë nxehtësinë si kur bëjmë kosin. Shtëm dhe pak farë kosi që e holuam me qumsht në përpara. Përzi e mirë.
ato janë gati për 3-4 ditë. Mirëruajmë në frigorifer. Pasi specat me ajk i mbaruan, i mbulojmë mirë dhe i lëmë për 3-4 orë. Për ta demonstruar për teleshikuesit, kjo është përfundimi. Shoqëruar specat me ajk. Kemi bërë dhe bukë misri. Një bëftë të mirë nëse e provoni.